Mirëmbrëma të nderuar televizionistë, unë jam Endri Xhafo, mirë se vini në program. Skena politike shqiptare prej viteve 90 ka treguar dhe ka pasur plot rastet njerëzve shumë të mençur, të njerëzve vërtet që ke pasur dëshirë të rije me ta ose ke dëshirë të rish me ta, mirë po që nuk përkonin me peshën specifike politike të partive që drejtonin. Kam parasysh njëri që e kam kujtuar shumë për para 2 javësh në këtë studio, të ndjerin Sabri Goto, ka qenë njëri urt, njëri shumë i këndshëm. Por Partia Republikane nuk arriti do të bëjë kurrë një forcë e madhe politike në këtë vend, megjithse ne kemi pasur në studio edhe Fatmir Mediun dhe kemi folur. Është një rast me 2 zotrin që kam. Janë vërtet shumë të këndshëm, janë vërtet unë do t'i quaj njerëz të urtë të politikës dhe të mendimit, por politikisht i pari është Dashamir Shehi, kryetari i Lidhjes për Zhvillim Kombëtar, LSHK-s, antar i Aleancës Progresiste që merr pjesë në këtë zgjedhje. I dyti është Vangjel Dule, miku im. Vangjel Dule, mirë se erdhe i nderuar. Kënaqësi të kemi në studio pas një periudhe relativisht të gjatë në lok në Panorama Televizion, je për herë të parë. Dhe përballë janë dy analistë nga më të mirët që ka tregu i analizës, Neritan Alibali dhe kreatorin e studit. Pse jeni të mirë? Sepse do jeni shumë të mençur, por shqyrë zoti ju nuk keni këtë detyrimin për të marrë pas vete turmat për të sjellë rezultate. Ne ose s'kemi talentin, ose s'kemi talentin. Okej. Mirë, thëm kjo të dy zotrinët, pavarësisht në hyrjes time paksa provokative, janë në garë për zgjedhjet e 14 majit. Dhe titulli i programit është Dule dhe Shej drejt 14 majit, pra çfarë kanë bërë deri tani, si e shohin 14 majin dhe cilat janë objektivat e tyre. Dashamir Shej, do ta filloja me ju sepse këtu me koordinatorin kombëtar të Bindjes Demokratike Fabian Topollajin, ose kryetarin de jure të partisë sot, megjithëse de facto është Astrid Patozi, e kam ngacmuar sepse këm ngulte dhe thoshte që neve do donim, neve kishim, Dashej donte, tjere, tjere, dhe unë i kam thënore, Dashej në emisioni Lok më ka thënë mua, ti lëm rrugën të rinve, tani si është kjo historia, me thënë doje apo s'doje? Ja lam pra dhe shi që, ja ma betë se që ju përveç lënë me s'doni dhe për te i të lënë me s'doni. Ishe i të nduar? Absolutisht, po. Po të them, sinjerisht, po të kishin dalë sondazhet që isha pak më përpara, do i kisha hy, pasaj përgjësina i kishin ato tjera, do rrishin ato dhe do rrishin garë. Kjo është vërtet se kjo është teza ime politike që i di zotit Dule, që i thamë Berishës, edhe këty zotrive të retë, tjerë që ne duhet bëjmë një sondazh politike. Kush është më i zotë në këtë qytet, kush është Shkodër, kush është Durrës, kush është në Fier? A është vërtet që të ka ardhur Belin Kolliçi të ka thënë i nderuar? Jo, jo, jo. Nëse nuk më mbështet të paktën mos më prish punë. Jo, jo, absolutisht. Ai Belin, jo, që djalë i mirë, unë respektoj. Po nuk ka se vi Belindi që unë më thon kështu, mohabet. Po Belindi s'vjen si Belin, vjen me peshën politike të Ilir Metës dhe të Sali Berishës. Ja, as për ato dy s'do më di çfarë. S'do më di. Më thon drejt, edhe këto kam treguar 30 vjet. Kështu që kur më thon Belindi, kjo pastaj i bën dëm Belindit, jo mua. I nderuar Dashamir Shehi. Teza ka qenë kjo, ne i kemi kërku për zotërisë që that ju Berisha kompani që ne bëjmë një përzgjedhje më të mirë për kandidatët. Për të mirë të opozitës shqiptare. Fatkeqësisht ato zgjodhën këtë rrugën e primareve, që të cilët ndoshta janë një hap drejt demokratizimit të mbrëmshëm, partisë demokratike të këtij grupi, aty janë bërë shumë parti tani. E mirë të kishte qenë ta ashtu. Ne bëmë sondazhin nga ana jonë vetë, zoti Belindi, për fatin e mirë, doli, si më thonë, si për me, 2-3 pikë. A doli si për jush? Po, dhe për ndaj, thash, nuk jep leu, nuk hynë garë për dali treti. Se s'ka logikën punë, e para punës, e dyta punës, edhe me këtë logikën që thoni ju, që duhet me i hapë. Ju se them unë e keni thoni ju? Po, sigurisht, po të them, ja po të përsërisë prapë. Se nga konsiderata, para se të dilë të Belindi dhe të bëheshin primarit, ju ta vendosim në kontekst për teleshikusit, kur Logu bëhe akoma në ABC, ju kam pyetu nga konsiderata shumë e madhe që kam për ju i kam thënë, ore, më thonë njerëzit, a i Dashi është shumë buri zgjuar, pse? Dhe kur ju kam pyetu, në ndërshë më shpjetë, se shkjo punë, burë për të zgjuar e për... Kjo është që është e politika, mërë. Politika nuk bëhet asë me të mirët, asë me të zgjuarët, asë me karakteret. Politika bëhet me forës në numërave,
votime të regojnë ku shpeshon më shumë. E dikëm kujtoni tani që po thonim, kujtoni Edi Rama që ishte për kramë Emiriana Sagon dhe tha, Emiriana Mirë thashe e Durësit. Sako. Po, Sako. Nesës. E tha, këj igli tha, nuk mund kujtë. Jo, digjoj se tha bugur. Këj igli tha është qunë i mirë, tha, po t'i abim motën për nusë, tha. Ja, ja. Pra, e pranoj që është i mirë, por tha, votat, shifrat e gjitha politikisht votoni për ne. Pra ne po them, fatkeqësisht, po të them ty, ka akoma këtu grupe në Tiranë që nuk votojnë. Votojnë Berihaj mbas shefave të vjetër edhe. Natyrisht, kjo është historia bazë, historia tjetër është teza ime politike që e kam ngritur prej një viti e ca. Që ne duhet bashkohemi në proporcional të gjithë kundër Edi Ramës, atë kemi kundërshtarin tonë, me sensin e pluralizmit midis njëri tjetrit, se jemi të ndryshëm. Shpeshherë jemi kundërshtar, rival, brenda krahut opozitar. Po është e vetmja mënyrë që në fund të zgjedhjeve, i gjithë ky harku i madh opozitar të ketë mbi 50% dhe kjo është fitoria e opozitës. Në qovë se ne mbrim mbi 50% në fund të datës 14, të gjithë partijit bashkë, ta thash, ato që e pëlqejnë doktorin, si thoti, ato që se pëlqejnë, ato që janë kundër doktorit, të gjithë kontribojnë dhe bëjmë mbi 50%. Kjo hapë një situatë re në opozitë, hapë shpresë për zgjedhjet e 2025. Që bëjnë një pyetje të pacit? Marë bëjnë si të duqë. Për këtë dhe votosh 14 maj? Ku, për qinë? Për majoritar. Për dëshëm e shejtë. Majoritar, posi. Ne në 14 maj votojmë për kandidatët e opozitës. Në të gjithë Shqipërinë, Tiranë ke 2. Ku ka një ponë. Tiranë ka 2, qytetarët, unë si dëshëj. Dëshëj, po posi. Unë si dëshëj, do të bëjë zgjedhjen time. Qytetarët janë të lirë, të votojnë cilin kanë qefë. Se ke bërë zgjedhjen? Se kjo pytje letëthusht i provokative, po... E pa cip, thesh? Pa, pa, thesh, po në malë. Jo, e di pse, vota shefshet, por ju jenim politik. Pra, Endri Gjafo mund të thonë, unë rezervoj të drejtë të mos a deklaroj votën, po dashi... Jo, është jo, mërë t'i është gabim, politik s'ka votë pëshefet. Ti prodhën në opinion, që qefë, se hileqari ime ne. Ne kemi për detyrë me thëndë, ku i shtëm njerëzit tonë. Oke. Por që unë po të them njerëzit tonë, ne nuk kemi drejt, si thusht, i përcaktojmë për qimë votojnë. Janë qytetarë të lirë, nuk është se ne unë baj një trajse me vota më thes, edhe oj lege kjo tavolina këtu, ose lega jo tjetër. Ate janë qytetarë të lirë dhe votojnë qimë basë asaj. Unë uroj që derin të fund procesit, të ketë marë një farë drejtimi kjo punë, sepse edhe unë jam i bindë që tre vetë nuk mund të fitojnë. As dy jo, një dhe fitoj. Po të fitoj shqit rekshë marrë pjesë vjetë, po... Po të tja jo, këshu që unë e them që si që pëndodhë në shumë rrethe, mund përfundojmë dofësa me një kandidat derin fund të zgjedhë. Të tërhiqet Belindi? Po, të tërhiqet, jo mërë Belindi, se s'po them unë Belindi tërhiqet. Belindi, po. Unë po them që mund gjetë një kompromis, unë akoma kam shprej si mund gjetë kompromis me disë palve për të shumë. Pas ashtu, ato janë qytetarët, janë të lirë të votojnë për cilin kanë qenë. Për dashi për... Unë për te i Belindit që e respektoj shumë, e duhë shumë, besoj që i kam bërë dhe i farënderi me këtë punë. E të rejtë, jo Belindit, për dhe atyre tjeve në opozit, edhe a i zotëria tjetër që kandidon, është në të gjithë të drejtën e zotit, kandidon për bindjet e veta, për idet e veta, dhe nuk i kështë se i ka të gabume e para punës, dhe kjo zhurma dyndja agresiviteti që është bërë kundër atit, sigur është aji armiku i kësaj situatër, musë më duke të drejtë. Sëpse i kam jetu vetë ato situata. Në vitin 2000 kam qenë unë këtu kandidat për Tiranën. Si që është aji Zoti Bejko sot. Kam qenë unë kundër Edi Ramës, edhe kundër një zotërie që kështë vu Berisha dhe në atë kohë, pa të vëndë, gjithë një venga një. Ishe kështë Zoti Mustafaj. Besniku. Aty, këptoti, dhe me thënë drejtën kemi hynë garë, gara ka qenë demokratike, gjithë se kush ka hynë edhe një 4-5 tirë, hynë edhe një partitë republikane, me sa majmeno. Hynë edhe një i qërishë një partijet tjetër që janë gjithë tuto në opozitarë sot, qofse. Ato morën mënyrë parënësishme vota, unë mora diska ma shumë. Këptoti, po, është drejta për të hynë garë, ne duhet përdojmë para gjithë dhe jërë demokraci dhe liri. Pastaj fitoria është edhe fazët dytë.
sepse mundet që gjithë kjo diskur politike për para, gjithë kjo helmim i ambientit politik, mund përfundoj në një hiq, që do të thotë, sigur dhe shumë atorët e këtyre dhe mund të fitoj pra palja tjetër, se ma shumë se me prish diferenciali votove procesin, e prish ambientin i rënduar helmimi i fushës politike. Dhe më thëmë, mungese një debati konstruktiv, vetëm duke konsideru, ti ke hysën prish punë mo, ti do me shkatarot, unë du me ta zgjësu ty fare, më thëmë drejti që sështë, kjo sështë e kanëshme, dhe kjo bëtë më shumë dëm, dhe i shërben më shumë Edi Ramës, se sa do të shikoni që diferencialia e votave, po e thëmë qovë se, mëse mëse po e bëj shumë matematikë, shumë atorja, quni si doni, atër me kraun tjetër, dhe me thëmë, do t'jem të tila që ti të thush, gjithë kjo që i zhurmë që i bëjësot, do bjeri poshtë, dhe nuk qëndronë bëj analizë në reale. Pra ndaj unë do iftoj që gjithë kolegët të vëzitarë, të mbajmë gjuhën në rafshin politikë, kjo është shumë rëndësishme, të thash do iftoj gjithë dhe unë gjithë rëndësishme për këto zgjedhje, unë quaj fitoren e listës proporcionale opozitare. Se mbartë mërënda dy sinjale shumë përësishme. Shpresën për zgjedhjet politike dhe balancimin e pushtetit të paktën në nivel, si të thush, parlamentarat e parlamentet lokale. Pse? Sepse situatat e majoritarit për 1000 rrethana mund të humben në shumicë në rasëve. Ndovë, ka ndovë kjo. Unë kam i, si të thush, eksperiencë gjatë këtë punë. Ndovë që një kandidat humbë për rrethana lokale. Dikush humbë që sështë shumë i zotit. Dikush humbë se sështë bërë mbështetje e durë. Dikush humbë se s'ka strukturë në partijisë shumë të fortë. Dhe unë besoj që opozita e vundë këtë situatë sot. Për komisionerët, për këtë tjetë. Dikush humbë se situata është gravuame nga grupet krimit e presioni qeveritarë. Edhe humbë majoritarë. Po në qovë se opozita plurale gjithë një e përbashkët, që fillon nga partijitë konservatorë dhe pëfuz vetën këtu fillim dhe përfundon ke partijit e qëndrës majte, këto këshu të kupë, ku po e mëllë me Zotin Duka nga ekstremi tjetër, fitojnë shumicë në votave, opozita ka bërë një kërcim madhë për para. Të gjithë diskutimet e tjera në brënda kësaj dialektike politike, kam vlerë por relative. Në qoftë, dhe me thënë, ne na puqin dy gjëra, na puqë dëshira për të largu socialistët dhe Edi Ramën, na pujtë dhe pragmatizmi që duke qenë, duke thjesu skemë në votimit, që është një kandidati vetëm, që shumicën e zonave është, përshme ku ka, vetëm 6-7 zona janë 2-3 kandidatë, diku janë dhe irrelevant, që që më mërë me kandidatën e dytë, në më thënë me helmu atmosferën politike, këtë e ushqenë vetëm ato të cilet nuk kanë qëllim fitoren e zgjedhjeve, po kanë nën qëllim e tjera situatat më brëndshme, se si do të asgjësojmë rivalin atje kundështarën tonë politikë. Ndërsa unë iftoj gjithë të lejmë këtë lojë muabetit kotë, hajde gjithë se kushin qofë se ka i boshlik nga i djaftën të majtë, e mbushin grupe që janë caktu me politike. Njerës që nuk kanë qefë për edhjën, bashkimi, bashkë fitojmë, po mund të votojmë për parti tjera, që gjithë zotit ka parti i plotë. Ne duhet lodhemi për këtë punë, nuk duhet lodhemi se kush është grupi me i madhë brënda opozitës dhe si do asgjësoj grupe tjera. Kjo loj politike i bënë qefin vetëm e Edi Ramës, pra ndaj oftoj të gjithë opozitarët, të gjithë bashkë kundër Edi Ramës. Kjo është parola jonë, dhe me thëmë, politike. Më latë... Jo si latë, nuk latë shumë. 10 minuta pa fjalë, më latë me thëmë drejten, po ja vleti... Po ja vleti... Speechless, i thujnë englezit. Për sëri li themi të ka jo që unë i pyetë. King speechless. Këtë votosh? Po ja vëtë thashma, ma se ta shpjegove atërë... E shpjegove me dizertacion, ma thujnë i fjali. Me i fjali për po të themë. Ne do votojmë kandidatët e opozitës. Në Tiranë këtë do votojmë. Atje ku voton Dashej. Atje të thash, do të vendosim gjatë tyre ditë. Do të vendosim gjatë tyre ditë. Oke, ja pra. Përgjigje është, s'ka përgjigje. Vangjel Dule, zotrote, ku voton? Në Tiranë, apo në Saranda, apo në Dropull, nuk e dikuj keni gjenë në civilit? Gjithmonë në Bashkim Dropull. Gjithmonë në Bashkim Dropull keni votuar. Oke, atje në Bashkim Dropull ju do votoni për koalicionin Bashk Fitojmë. Tre bashkit që
koalicionin bashkëfitojnë, pra Partia Demokratike dhe Partia Lirisë dhe Partia Demokristiane, ju kanë lënë juve të lirë. Pra keni në Dropull, keni në Finiqi, është një garë fort bashki cilën sot e ka Mega, një parti tjetër e minoritetit etnik grek me shtrirje lokale. Po ku dhe Partia Demokratike subjekt zgjedhor ka dhe ajo kandidatin e saj, keni dhe në Himar. Atje në Himar nuk e di pse ka plashtyem platori do t'ju ngacmoj pak se keni një personazh i cili është mediatik po e quajmë për eufemizëm. Zoti Fredi Beleri. Atëre më thoni pak se si po e shihni sepse zoti Shehi bëri një analizë dhe unë prandaj e lash pavarësisht se e ngacmova pak në fund, po flet për gjuhën në rrafshin politik të gjithë fushatës e tjera. Si po ju duket juve fushata? Do më lejoni se do të ishte pa kuptim që pas asaj çeljes intriguese që bët me zotin Shehi të mos shtoja disa aspekte në mënyrë shumë koncize. Po, vetëm kam një përpara se ta fillojmë që mos ju ndërpres. Ma jepni pak foton me zotin Dule këtu. Është me zotin Berisha. Dhe jam kurioz vetëm për një gjë. Ja, sa ta shohim pak foton të dal. Vetëm një sekond. Ja. Çfarë po i thoni zotit Berisha këtu apo është përkthimi i aty është pas përfundimit të ceremonisë në shkrimit të po më intrigoi më shumë kjo se sa në shkrimi si në vetvete. Është epitafi i Perikliut i Thukididit. Okay. Përkthimi i fundit. Kjo është edhe shumë domethënës dhe shumë ne kemi folur bashkë, okay. Dakor. Edhe shumë po ka shumë kshu kjo fotoja. Ka shumë si quhet intimacy, dhe më thënë ka shumë intimitet, ka shumë bashkëpunim, nuk e di si mund të qajrim që faremi mund t'i dhe. Nuk është hera e parë që ne si parti bashkimi për të drejtat e njeriut kemi bashkëpunuar me Partinë Demokratike. E di pse ju ngacmoj? Nuk sepse herën e fundit që kam qenë në studio me katër zotrinë të nderuar të koalicionit opozitar, zotin Salisheu, Arjan Starova, Agron Duka, vllajën Armand Dukës. Nëse vllaj është. Dhe po vllaj më i vogël është Armandi. Dhe zotin Fatmir Mediu, ju kam kujtuar për një frazë që qarkullon të gjithmonë në mjediset e partisë tuaj. Merrnit njerëz të cilët i vinit ministra në kohën kur keni qenë gjithmonë në koalicion politik me Partinë Demokratike dhe mbas 2-3 muajsh ata gjithë zinin mbe për Sali Berishën. Dhe ju thonit, "Ore, çaj bën Sali Berisha jo këtyre njerëzve?" Jo vetëm. Domethënë mi merr dhe kështu që zoti Xhafo, ta sqarojmë edhe këtë. Ne si parti kemi ndjekur një linjë të ndryshme nga forcat e tjera politike. Sa herë kemi bashkëpunuar në nivel qeveritar, kreu i Partisë Bashkimi për të Drejtat e Njeriut nuk ka marrë pjesë në qeveri personalisht, po kemi caktuar drejtues të tjerë të niveleve të ndryshme të partisë. Dhe sakt. Kjo është një histori e ndodhur, si në qeverit e bashkëpunimit me zotin Nano, ashtu edhe me zotin Berisha, që ministrat kanë krijuar një afrimitet politik më të madh me kryeministin e tyre se sa me partinë që i ka nominuar. Ka pasur gjithmonë dhe Berisha dhe Rama. Rama e çojnë në paroksizëm dëshirën për t'ju zhbërë si parti, për t'ia tretur elementin minoritar brenda partive republikane, le ta quajmë kështu. Pra Vangel Tavo me LSI-n dikur, me Partinë Socialiste, e të tjerë personazhe, domethënë pra për të mos shumë, dhe Edi Rama, miku juaj dikur, ju ka thënë në parlament, Vangjeli ju ka thënë, ti e bën këtë që ti jesh faktor politik në Athinë, në një moment që keni pa, po e them pak në vija të përgjithshme, e mbani mend të debat që keni pasur me ta, apo jo? Po, ka shkuar dhe më tej që dakord, po. Nuk je për zgjidhjen e problemeve të minoritetit, ka thënë, po mbi jeton në sajt të krijimit të problemeve në minoritet. Këto janë logjika perverse që duke i dhënë një shpjegim nga urtësia e lashtë greke, tregon karakterin e atij që i thot, sepse niset nga veti. Ashtu siç mendon vetë. Kujton se mendojnë dhe të tjerët, po nëse, do dal edhe aty. Po dua ta vazhdoja pak tek ajo që i that zoti Shehi. Ne jemi në realitete të devijuara elektorale në Shqipëri. Janë sistemet ato të cilat nuk u japin mundësinë partive tona që të kenë atë përfaqësim legislativ, si që është përfaqësimi i tyre e real në elektorat. Gjithmonë, dhe ky është momenti që e them me gojen plot, është fatkeqësi për jetën tonë politike, që
Gjeja e vetme që të dy forcat e mëdha qeverise të vëndit bien dakord. Bien dakord në sistemet të cilat kufizojnë përfaqësimin politik të forcave të tjera politike. Dhe, për t'i qëndruar argumenti se kjo është fatkeqësi, dëshiroj të shtoj edhe faktin se vendi ynë nuk ka vuajtur asnjë herë nga fragmentarizimi i skajshëm i jetës politike. Ka vuajtur nga qeveri shumë të forta dhe nga duar të forta, të cilat ushqejnë arrogancën dhe arbitraritetin, që ne faktikisht po të ishim një shoqëri e matur politikisht, duhet t'i shmangeshim me çdo kosto, sepse e vuajtëm totalitarizmin me të gjitha fenomenet bashkëshoqëruese për dekada të tëra. Tani, në lidhje me Partinë Bashkimi për të Drejtat e Njeriut, kemi edhe një element tjetër, që dëshiroj ta them në mënyrë të përsëritur, por gjithmonë duke qenë i ndërgjegjshëm, se rallë herë kuptohem dhe shumë herë keq kuptohem. Jo keq kuptoheni, po akuzoheni si kaltrojen brenda trupit të kombit të shqiptar. Bashkimi për të drejtat e njeriut. Po unë ju pranoj kështu siç jeni, jo. Nuk ka përballë aty ku kandidon dhe konkuron forca politike. Ka përballë shteti. Ka struktura të caktuara shtetërore të cilat në një situatë normale nuk do të kishin asnjë lloj lidhje me proceset zgjedhore. Por faktikisht dhe fatkeqësisht në hapësirat ku Partia Bashkimi për të Drejtat e Njeriu aktivizohet me pretendime elektorale, nuk ka përballë Partinë Socialiste, siç ka ndodhur që nuk ka pasur Partinë Demokratike, por struktura shtetërore të destinuara për të tjera qëllime në një republikë parlamentare. Po fatkeqësisht ky është realiteti. Ne jemi të detyruar ta përballojmë duke na shoqëruar shpeshherë paragjikimi, stereotipet dhe reflektohet kjo natyrisht edhe në rezultatet zgjedhore. Tani, të vim tek situata aktuale. Ne, në ndryshim nga Zoti Shehi, duke pasur ato veçorit si përfaqësues të minoriteteve të ndryshme, ne kishim fjalën e parë në përcaktimin e kandidaturave në tre bashki konkret. Dhe kjo na lidhi në një marrëveshje tjetër me tre forca të tjera opozitare në koalicionin Bashk Fitojmë. Por kjo në asnjë moment nuk na ka penguar që të koordinohemi me Zotin Shehi, me Zotin Duka, me Zotin Doka dhe me Zotin Mediu, por me të gjithë spektrin politik opozitar aty ku është e mundur. Me qëllim që të garantojmë një fitore në dy nivele. Aty ku kemi mundësin për të koordinuar përpjekjet për të fituar krerët e bashkive dhe ajo që është jashtëzakonisht e rëndësishme, duhet të jipet mesazh se në çdo bashki, duke filluar nga më e madhi dhe deri tek më e vogla, duhet të provojmë dhe t'i provojmë në radhë të parë Zotit Rama se është minorancë. Është minorancë dhe abuzivisht vazhdon të qëndroj në pushtet. Kjo është ajo që unë prek, që ndjej dhe mesazhi që marr në komunikimin jo vetëm elektoral, por edhe qytetar, edhe njerëzo. Kjo është sfida dhe nuk do të na falet nëse nuk do ta kapitalizojmë maksimalisht këtë realitet politik. Po mirë, në finish për shembull, Partia Minoritetit Etnik Grek për të ardhmen, Mega, ka mbështetjen e Partisë Socialiste. Ndërkohë, nuk ka vetëm mbështetjen. Juve besoj se duhet të ishit shumë më të mpreft për të dalluar se kush e komunikoi kandidaturën e kreu të bashkisë në emër të Megas. Ishte vendim i kryesisë së Partisë Socialiste. Po, pra, po. Pra, imagjinoni situata që kryesia e një force politike vendos se kush do të jetë kandidati në emër të një force tjetër politike. Mirë, kjo lloj ngjitje këtu nga mbrapa e Megës me Partinë Socialiste ka qenë, ata janë treguar pragmatist. Nuk është ngjitje. Partia Socialiste emëroi kandidatin në Partinë Megës. Po ju po theksoni më shumë atë që un thash, që Partia Socialiste njësoj si Partia Demokratike dikur në qeverisje e ka ndarë që t'ju shkrijë juve si forcë politike. Dhe në ato vende ku ju mund kishit një arsye për të pasur një. Ja shpjegova pse. E kuptova, e qartë. Mirë. Si paraqitet situata në Dropull ku kemi
dy kandidat, se ideja është që në Bashkinë Finish këtë duhet thoya dhe Partia Demokratike subjekt zgjedhor ka vënë një Leonid, janë dy Leonida që përballen, plus Romeo Çakuli i Megës. Pra kemi një garë treshe dhe në Finish ndoshta mund të ishte e vështirë, por në Dropull kemi Partia Socialiste versus Koalicionin Bashkëfitojmë. Jo, kemi tre kandidatura edhe në Bashkinë Dropull. Në Dropull tre? Kemi edhe Nismën Thurje. Apo Nisma Thurje, po më tha Indrit Shabani, po. Ka Nisma Thurje. Ka një kandidat minoritar i cili vjen nga radhët e Partisë Socialiste, por që arriti të legalizoj kandidimin pas një golgotaje të vërtet në të gjitha instanca, duke filluar që nga KZZ-ja, Kasi, dhe fitoj të drejten vetëm në kolegjin zgjedhor. Dhe ky fenomen u shoqërua edhe me intimidim, kërcënim, ku në disa rastu përfshi dhe policia e shtetit. Dhe kjo është një paralajmërim për atë çfarë mund të ndodhi në Bashkinë Konkrete gjatë ditëve që do të jenë më afër procesit zgjedhor. Seriozisht, në Dropull njerëz që do të thën i mat ka punuar veteriner në jug të Shqipërisë, në këtë Dropull, thoshte në kësaj kulture dhe të këtij civilizimi. Në vetmin në vend që kanë fjetur në Çaçaf Mëndafshi, ka qenë në Dropull njerëzit sepse firmosën për një kandidaturë. Ju më thoni tani se është në Himar kemi parë skena, ju po më thoni që do shohim skena në Dropull, tensioni politik është vendlindja ime dhe më vjen realisht shumë më keq se në çdo rast tjetër, që disa njerëz arritën që të importojnë fenomene të tilla edhe në Dropullin e kulturës dhe të civilizimit, fatkeqësisht. Ua. Atëherë ku do fitoni? Në Himar keni në një shans? Ne do të fitojmë të treja. Mirë, okay, atë e di unë, dhe Talvan Balla do të fitojë të 61-ta, po them. Jo, unë mund t'ja provoj se pse e përmend Talvan Ballën, sepse zoti Balla ka kështu shprehur prandaj. Tani në qoftë se do të merrni parasysh mendimin e zotit Balla për Himarën që atëherë unë mund të shprehem për zgjedhjet në Kaliforni. Po, ka që lidhje kanë këta me realitetin e Himarës? Do më thënë, Fredi Beleri e ka të sigur për balë Jorgo Gorës. Fredi Beleri 101 herë të bëjnë zgjedhje në Himar, 102 herë i fiton, por ajo që kërkojmë ne në Himar është elementare dhe ju drejtojmë të gjithë, duke filluar nga juve personalisht. A ka mundësi që në Himar të bëjnë zgjedhje të lira dhe të ndershme? Dhe le të fitoj kushtë do. A ka mundësi që në Himar të bëjnë zgjedhje të lira dhe të ndershme? Do ndërhyni tani? A ka mundësi në Shqipëri të bëjnë zgjedhje të lira dhe të ndershme? Do të thonë vajti gjysore dhe zoti Alibali, shikoni. Unë jam i ndërgjeshëm se zgjedhjet nuk bëhen të lira dhe të ndershme në të gjithë vendin. Por fjala për kolegët, kur ta doni si ta doni. Si në Himar e kemi parë në vazhdimsi. Dhe kjo nuk është parë nga unë apo nuk është shprehur shqetësimi vetëm nga unë. Mund të shikoni raportet e vëzhguesve ndërkombëtar, fotografitë e njerëzve me automatik në duar duke u futur në qendën e votimit në vitin 2000, ka ndodhur vetëm në Himar. Dhe kështu me radhë, e përsëritja e zgjedhjeve në një shkallë kaq të gjerë me insistimin e komunitetit ndërkombëtar ka ndodhur vetëm në Himar, apo edhe kulmi. Nëse po flisim për 20 vjet përpara, atë jo, si kodi zgjedhor është i tillë që nuk vidhen te qendra e votimi, te qendra e votimit. Tani shitblien në pazarin e gjithë. Kur shkohet te qendra e votimit ka mbaruar loja. Po vazhdon një pjesë edhe aty në një përqindje. Ende fakti që bëhet kjo luftë zoti Alibali për komisionerët dhe për numërusit është domethënës se një pjesë e lojës luhet edhe aty deri në sekondat e fundit. Ndoshta. Zoti Dule, unë nuk e njoh realitetin në Dropull apo në zona tjera ku ju kandidoni, po i marrën e njoh. Nga jeti Platon Nesturi? Palas, i marrën. Nga Palasa, e i marrës, okej. Okay. Te thash për publikun, e kuptova se. Okej. Okay. Çështja në i marrë, domethënë është komplekse dhe realisht kërkon dhe një lloj vëmendje dhe kush nuk i mban mend edhe situatat janë kanë pasur dinamika pak shumë çuditshme. Nëse mbani mend, një faktor shumë i rëndësishëm, më tepër në kuadrin e asaj që, por edhe elektoral, se një farë mënyre, ka qenë komuniteti i Mariot, dhe ju e mbani mend besim, se edhe keni përshëndetur. Ka qenë një komunitet me profesor, me mjek, me ekonomist, inxhinier, me njerëz që i bënin derë, gjithë vendi, jo më i marës. Dhe që realisht, ishin njerëz mençur dhe që
shtruan bën dy kongrese radhës. Dhe gjë kryesore që ishte ishte çështja e pronës. Dhe ju e mbani mend këtë gjë. Dhe për sa i përket veçorive të vetë krahinës për të ruajtur pikërisht atë natyrë të veçantë që ka i marrë. Por ajo që u pa dhe me kalimin e kohës ka qenë pikërisht kjo gjë dhe ju mendoj se e keni kuptuar këtë gjë me rrudhjen drastike të votave që ky guvend u sabotua rëndësishëm nga Juve dhe nga Omonia. Ishte u pasi një lloj konkurrence pikërisht për çështjen e se kush do të kishte më pesh aty, duhet të kishte Omonia apo duhet të kishte Komuniteti i Mariot. Dhe në këtë kuadër mendoj që i ka bërë jashtëzakonisht dëm edhe frymës që keni pasur ju për këtë krahin dhe që dualizmi, sidomos për çështjen e pronës, që edhe shpeshherë keni treguar edhe në parlament, duket që ka bërë një troshitje goxha të madhe të raporteve edhe të pëlqyeshmërisë edhe të elementëve të tjerë. Kjo nuk do të thotë që nuk është abuzuar jashtëzakonisht. Që nuk ka pasur problematika të caktuara, por thelbi i gjithçkaje ka qenë prona tek i Zotit. Gjë që cilën ju më vjen keq por e sabotuat. Duke pasur standardet e dy fishta për zona tjera me 7501 dhe duke ja veshur këtë edhe realitetit në Imar, mendoj që ka bërë që ky realitet dhe ndikushmëria që keni pasur dikur në këtë zonë nuk është më. Dhe ju vërtet mund të thoni për Zotin Beleri ashtu, por unë e ndjej këtë gjë sepse mendoj që duke që një parti e cila është e vogël dhe sidomos në një zonë të vogël, një bashki e vogël është Himara, do pa tjetë një ndërthurje të dhe një gërshetim të një mbështetje politike, por që të ketë pikërisht edhe ndërthurjen me realitetet dhe politika shtetërore. Sa që është ajo bashkë. Dhe kjo ka bërë në vetë vete që gjithçka të grupohet ke një grup i vogël, por jo ke masa e gjërë. Kështu që unë po shikoja me vëmendje edhe sondazhet që janë bërë. Dhe realisht nuk e shoh situatën kështu. Domthonë Zoti Goro ka kandidon për mandatin e katërt. Kjo shumë. Por realitetet aty dhe pikërisht çështja e besueshmërive, sepse shpeshherë edhe abuzimet që mund t'i bërë për çështjet të pronave janë bërë edhe me firmat e këshilltarëve të PBDN-shit apo të Omonias, që ja kanë qenë këshill bashkiak. Dhe ky është një realitet që nuk ta falin kollaj njerëzit. Kështu që sa do të nxjerrin problematika dhe ka problematika pa fund, unë kam qenë vetë një ndër aktivistët e atij komuniteti dhe ju e mbani mend këtë gjë. Por që realisht, për mua në këtë politik të hapësirave të ngushta, më tepër e keni sabotuar se sa e keni ndihmuar atë çështë. Për po do më lini tani se ka disa gjëra që nuk e di tani nëse Zoti Nesturi nuk besoj se ka për synim të dezinformoj, po ka mungesë të theksuar informacionin. Në radhë të parë, Partia Bashkimi për të Drejtat e Njeriut, kjo nuk është diçka e fshekt, por shtavolina është demonstruar, është e shkruar e zezë mbi të bardhë, në mënyrë të përsëritur, është thënë në podiumin e kuvendit, është thënë në Bashkimin Evropian, në Kongresin Amerikan, është kundër 7501-shit në Himar. Përse? Sepse Himara është zonë kodrinore dhe malore dhe bregdetare. Nuk kemi tokë bujqësore. Kemi disa ullishte dhe kodrina. Dhe trajtimi i pronës në Himar duhet të jetë ndryshe. E keni quar në gjykat kushtetuse? E kemi quar dhe në gjykat kushtetuse. Jo, se keni quar. Dhe ka refuzua... Qështje gjykat e kushtetuse, se sa është qështje... Jo e mbani më... Shoqërore, ekonomike... Jo, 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 ka pasur... E që të jetë e qartë, Partia Bashkimi për të Drejtat e Njeriut ka qënë, dhe është kundër 7501-shit në Himar. E dyta, Partia Bashkimi për të Drejtat e Njeriut i ofron çdo himarioti dhe çdo qytetari shqiptar dy pamje. Shikoni Himarën
si ka qenë deri në vitin 2007 që drejtohej nga Zoti Bolano, dhe shikoni si është sot. Në Himar dalloheshin si delet e zeza tre godina të mëdha, që kishtë ndërtuar me lejen e kryetarit të bashkisë Viktor Mato të Parti Socialiste, Koço Kokdhima, atëhere mentori kreut të Parti Socialiste Edi Rama. Dhe Zoti Bolano deri në sekondën e fundit që iku nga bashkia, pas zgjedhjeve të manipuluara, nuk ju nda gjykatave kundër atyre godinave. Shikoni sot, në qovë se ti, Zotin Esturi, je i kënaqur me atë grabitje të pronave që është bërë palasës. Shiko pronat e bashkëtarëve të tu, në qovë se janë të kënaqur me atë grabitje që është bërë pronës, atyre ti mbështet këdo të jetë. Jo, në ta se këni sabotuar. Unë nuk ju ndërpreva. Të përbënda komitetin e Mariot. Unë nuk ju ndërpreva. Jo, pra, si që kemi kënaqur, unë këtu pëthosë. Juve mbështes një gorun i cili si dore zgjatur Edi Ramës ka masakruar Himarën. Himara çdo ditë që po flasim, edhe sot, edhe në këtë moment, është një betonjer, një në palas, një në piqeras, një është në Himar, dhe në çdo hapësirë që ka mundësi, e cila në mënyrë të paligjshme derdh beton. Dhe juve jeni të kënaqur. Dhe ne protestojmë kundër këtij realiteti, dhe juve na thoni se ne sabotojmë. Mos haroni, shikoni që nga Kakomeja, kush ka qenë zëri parë në qeverin, isha në qeverin e miku tim Zotit Nanë. Grita zërin dhe thash një largohemi sot, në qose nuk pezullohet a investim. Vajtëm të Club Medi, u tërhoq Club Medi, përse? Sepse e bindëm, se nuk mund të ketë një investim strategjik në kundërshtim me interesat e komuniteti. Çdo investim duhet të jetë miqësor, friendly me komuniteti. Në Himar sot kemi dhumë. U rëmbehet prona dhe u jipet me ligje për investimet dhe investitorët strategjik vetëm ministrave dhe klientëve të ministrave dhe të vetë kryeministrit. Dhe juve më thoni se ne që protestojmë, ne sabotojmë këtë realitet. Më vjen shumë keq zoti Nestor. Si e ka sabotuar? Jeni shumë larg realitetit. Si e ka sabotuar? Çiko, e thash këtë gjë përpara. Komuniteti i Mariot ka qenë një shoqat. Po, shumë e rëndësishme. Dhe këta kanë mbështetur më shumë jo e sabotuan, e sabotuan, realisht e sabotuan, sepse donin të kishte një lloj peshe më të madhe Omonia, po, sesa komuniteti i Mariot. Që po, mund të ndërsurë në mund bashkëpunonin bashkë me njërë. Sabotimi si ndodhi, se të sabotosh, që se nuk e kuptoj si... Aq interesante ka qenë. Kjo ka një logjik politike, një grup, mbështet një grupim në më shumë se një tjetër. Po, sabotimi si ndodhi. Ajo që thash këtë gjë, është pikërisht, ajo se unë ngrita pikërisht problemin edhe të korupcionit, edhe të abuzivizmit, edhe për faktin që edhe si që jam unë ka dhe shumë tjerë që kam pronat e dyre duan t'i zhvillojnë, dhe nuk i zhvillojnë dot. Kur ende jam kishim probleme me shpit, me marjen e certifikatave, se diri dje ka qënë me jo certifikat pronësie, po ka qënë me vërtetim pronësie. Pra ka një sër problematikës, që realisht duhet kishte një zë më të fortë dhe më të ndjeshë. Deri sa ishin ekzistonte ai komunitet, ka bërë një betejë goxha të madhe dhe në institucionet ndërkombëtare jashtë. Që ndryshimi ka komuniteti i Mariot nga Omonia? Ma shpjego për... Ta ishin një shoqat kulturore, adetare, për e krajinës i Marës. Dhe ishin gjithë njërës, personalitetet, fushave të ndryshme, cilët ishin Tiranë, Vlorë, nuk ka rëndësi se ku, në Himar, po e po, të cilët doni të jepnin kontributin e tyre për zgjidhjen e problematikeve të asaj zone. Okay. Dhe organizata për shoqata të tilla ka kudo në për Shqipëri, cilët kanë kontributin e tyre dhe që shpeshherë bëjnë dhe mbështetje e forcave politike të ndryshme. Dhe ky ishte një realitet i cili nuk shkonte, sepse realisht duke pasur si duket dhe peshën atyre personazhit që ishin aty, por që vetë vete ishin të fokusuar ke interesat e asaj krajine dhe jo me interesat tjera, duket që ka pasur një lloj përplasje. Unë atë që thash, nëse e mbani mend atëherë, ka pasur që ta përmbledhim pak. Do të thotë se u përmbledhën vetëm ke herë Himara, por që jo, më s'ka problem se te Primara, Zotria, është në gjithë Shqipërinë do vim se këtu jemi, po ideja është
Pse Jorgo Goro dhe jo Fredi Beleri për shembull Nimar? Shikoj. Që ta lidhim me atë përsëri në mbledhje. Unë nuk mora përsipër të mbroj Jorgo Gorën, dhe unë e thash këtë gjë. Do të thonë që të kesh 4 vite, 4 mandate, ka 4 mandate, ky është i katërt pra. Pra ke një peshë që është pushteti i cili realisht të bie, të rëndon, ka shumë problematike. Çështja është çfarë ofrohet si zgjidhje, dhe ky është një problem gjithë i madh. Sepse në momentin që ti ke coptuar gjithçka dhe çështjen e besueshmërisë, unë mendoj që i ke bërë ndër kundërshtarit. Domethënë Fredi Beleri, i cili vjen nga Omonia, nuk është një personazh i besueshëm për shkak të prishjes së balancave. Unë mendoj të një krainë të tërë, mund të them edhe elementier, sepse për shkakun Nimar mund thuhet edhe aspekti tjetër që në herë Omonia me PBD-njësi mund të kenë problematika të ndryshme dhe parje të ndryshme të gjërave. Dhe mund të jetë edhe një politikë e cila është për ta çu Belerin si për ta djegur pikërisht si figurë pikërisht në Neymar, ku ka qenë një kandidaturë e përhershme e cila mund të hidhen në betejë edhe në zgjedhjet e kaluara, por që utoroqen nga ta djegim nga se. Nga çështja e një gare e cila ai e ka kërkuar prej kohësh. Tani si ta djegim? Ne bëjmë kandidat që ta djegim? Kjo logjika kjo ishte, po nga se? Nga pesha që ka ndoshta. Pra, unë do të dëshiroja si përfundim të them që natyrisht që nuk mund të kontestoj unë të drejtën e zotit Nesturi. Ja, unë thash, është një mendim që unë e kam dëgjuar shpesh edhe ke banorët atje. Unë dëshiroj të ju them një diçka që prap do më thoni zoti Alibali ose zoti Shehi edhe zoti Xhafo që kjo ndodh në të gjithë Shqipërinë. Po, në të gjithë Shqipërinë ka çështje të prona. Unë nuk pretendoj se në Dropu nuk ka çështje të pronave. Unë nuk pretendoj se në Libohov nuk ka çështje të pronave. Por, masiviteti dhe intensiteti i kontestimit të pronës në Himar është i pa precedent. Pa. Dhe cila është fatkeqësia? Dhe do ju lutesha edhe medjave në mënyrë njerëzore. Shkoni, shikoni ato monstrat e të quajturve investitor strategjik të cilët ndërtojnë në mënyrë abuzive me pëlqimin e shtetit dhe të qeverisë. Dhe shikoni atë i cili ka një shtëpi edhe dy shekullore, që ka një hapësir 800-500 metro katror, dhe nuk mund të marrë një leje për të rinovuar, ose për të ngritur një objekt të ri, me koeficientin që garanton ligj. Sa i kam sulmuar unë në për studio ato monstra, dhe këto, nuk e keni bërë juve. Dhe këto, natyrisht mund të keni bërë, nuk mund të akonë. S'kemi hyrë në garë. Jo, mi pra mirë. Kështu që jemi ke një të qëndrim këtu. Kemi një kryetar bashkie, i cili është shkëputur me lloj-lloj argumentash nga komuniteti dhe interesat e vetë, dhe e ke ku e humbet dhe ku e gjen në helikopterët e oligarkëve, duke fluturuar mbi Himar dhe duke vënë gishtin trojeve të lira, dhe kujt i përket ky apo ai truall që të intimidohet, apo të joshet, që të blihet dhe të gjipet oligarkëve dhe klientëve të Ramës. Kjo është historia e Himarës. Dhe është momenti që në qoftë se Himara nuk i hap rrugën një njeriu dhe një grupi këshilltarësh të cilët do të kujdesen dhe do të japin betejën për interesat e tyre, historia e pronave do të marrë fund një herë mirë në dëm të pronarëve të ligjshëm dhe banorëve të vendit. Edhe ajo pjesë që ende është e pacënuar. Ju përmendët edhe një gjë. Ju përmendët që parë zotin Bollan. Sepse mbani mend, realisht ne kemi mbështetur goxha zotin Bollan, edhe për faktin tjetër, sepse në atë kohë ka dalë një fond për 3 a 4 milion dollarë. Tanë radhët që të mbështesin edhe zotin Beleri. Do jetë vazhdimi asaj politike. Më dëgjoni deri në fund. Pra, dol një fond nga OSBE-a për regjistrimin e pronave në gjithë krainën e Himarës. Dhe e kemi mbështetur zoti Bollana dhe e kemi nxitur madje dhe gjithë strukturat që janë bërë edhe nga komuniteti i Mariot në atë kohë, pikërisht për regjistrimin dhe u bë regjistrimi. Regjistrimi i cili madje filloi dhe të firmose
Jo, dhe me lejoni që ta saktësoj pak informacionin. Dhe me tapi nga Zoti Bollana në atë kohë. Dhe atëherë kemi mbështetur, pra nuk ka të bëj kjo. Pra, ka të bëj me çështjen e zgjidhjes së problemeve. Përse? Dhe kemi pasur në vëmendje këtë. Por që këtë ju nuk e keni ndjekur më pas. Pra kjo, unë nuk e di fitore dhe që ka ndihmuar dhe Zoti Nesturi, është vërtet. E zhbët. Dhe dëshiroj në qofse është e vërtet që ka kontribuar, kjo është një nga arritjet më të madhe gjatë kohës së drejtimit të bashkisë nga Zoti Bollano, me kontributin e shumë njerëzve, me financimin e OSB-s, nisi procesi i regjistrimit dhe i përpilimit të hartave pronësore në Himar. Nuk arriti në fazën e dhënies së akteve të pronësisë, sa erdhi njeriu i Ramës, Goro, në krye të bashkisë, brenda 3 mujori të parë, denoncoi programin e OSB-s dhe nuk lejoi vazhdimin e tij. Pse? Sepse sa erdhi në pushtet Zoti Rama dhe arsyeja e prishjes së Partisë Bashkimi për të drejtat e njeriut me Ramën ishte pikërisht për prishjen abuzive të objekteve të pronarëve të ligjshëm në fshatin e Zotit Nesturi nga Zoti Rama dhe dhënia e këtyre trojeve antarëve klientelist të sektit të tij. Kjo është arsyeja e distancimit tonë. Okej, që ta mbyllim këtë diskutim, do kishte forcë Fredi Beleri nëse do të zgjidhej që ti kundërvijej qeverisë Ramës, oligarkëve të gjithë, jo që të pengonte zhvillimin, po që të çonte ujë në interesin, në mullirin e një pronarëve të lishëm të slogani të atje. Kryesor i fushatës që bën Zoti Beleri dhe na surprizuar të gjithëve pozitivisht, është pikërisht zhvillimi i pronës së pronarëve. Të krijohet mundësia dhe natyrisht që po, duke pasur, ne kemi dhënë prova në këtë drejtim, kemi një mbështetje shumë të madhe në Bashkimin Evropian, po se po, për projekte, po edhe në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, me një administrim të sakt, me vizion, duke respektuar pronën dhe pronarin, të garantojmë kushtet optimale për zhvillim. Fjalën e do? Në qofë se do ngjelemi të i marra... Jo, atëre do ngjelemi të një moment. Do ngjelemi të një moment. Do ngjelemi të një moment të i marra. Do ngjelemi të një moment të i marra. Do ngjelemi të një moment të i marra, sepse Zoti Beleri është akuzuar për lidhjen e tij me masakrën e Peshkëpis, ku mbetën të vrarë dy oficerë shqiptar dhe grupin terrorist Mavi. Ai është përgjigjur kësaj, pyetja që kam politikisht, se këtu çdo gjë përdoret politikisht. E penalizon në fushat apo të gjithë e kanë kuptuar që sepse Zoti Beleri nuk është hera e parë që kandidon. Kandidoi në vitin 2015. Zgjedhjet u vodhën. Në vitin 2019 Beleri kandidoi si i pavarur në Himar. Një fakt juve nuk e dini. Jo, nuk e dija këtë fakt. Atëherë përjashtohet pas një argument, gjoja mbështetur në ligjin e dekriminalizimit. Nuk lejohet të kandidojë. Fillon gjithë historia në përmedje. Dhe tani jemi në faktin që Zoti Beleri paraqiti gjithë dokumentacionin në Republikën e Shqipërisë, në Republikën e Greqisë, se nuk ka. Dhe kjo e provuar ligjërisht asgjë të bëj me ato për të cilat e akuzojnë. Çfarë duhet të provoj se nuk është elefant? Nga gjykohemi. Gjykohemi nga gjykatat. Të gjithë nga gjykatat dhe nga vendimet e tyre. Okej. Okay. E qartë. Edhe fakti që është ka kaluar nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, është regjistruar si kandidat, tregon që është seleksionuar, është verifikuar edhe dakor, flasim atëherë e dalim nga Himara ku Zoti Dule thotë që do të fitojë, Fredi Beleri do të fitojë dhe do të mbrojë interesat e ligjshme të komunitetit atje. Në Dropull mund të kemi një eksportim të problemeve të tjera politike të Shqipërisë në Dropull, ndërkohë që në Finiq ku ju kandidoni do të kemi makinerinë shtetërore përballë kandidatit tuaj. Nëse i përmblodha me një fjali ato që ju thatë. Tani shkojmë edhe pak në planin kombëtar. Ta shohim pak më në plan kombëtar. Ju keni bërë një shkrim në Nesturi sot, po data 27, ku thoni nga dy vota për Berishën njëra shkon në thesin e Metës. Shkrimi është provokativ,
me disa pasaje që, do më thëtë, për ju praktikisht gara ka marrë fund, diku këtu thoni që janë pjesë kryp, shumë kandidat janë pjesë e një dekorit, një beteje politike sa aktor kryesor të fushatet zgjedhore, pa njohur me elektorat, në elektorat dhe të pa qartë se çdo cili. Kur thoni këtë, se në momentin që ju po lexoja shkrimin dhe ju thash do t'ju pyes, këtë kë keni si identikit për para? Se për shembull me që kishim fjalën Fredi Beleri nuk është i panjohur. Kush i ka më shumë të panjohurit? I ka Partia Socialiste apo opozita? Ora, si individ. Ka të dyja palët. Më shumë. Të dyja palët. Unë për shumë edhe a është i njohur personazhi që kandidon në edhe mënyra se si edhe mënyra si po bën Belin Kliçi fushat në vet, ishte një mënyrë për të evidentuar sepse ishte i panjohur në elektorat. Qoftë edhe duke bërë provokimin me një autobus që do jetë pa bilet, por që mbase asa i nuk e beson dhe që në realisht nga ana tjetër, kjo do të kryon dhe vëmëndje mediatike, qoftë duke marrë, qoftë dhe gishtat me të vete janë një element i cili ka të bëj për të regjë vëmëndje dhe për të faktorizuar. Çdo herë, edhe një lajmë i keqë përbën reklamë. Që përbën e mirë në sako për të evidentuar? Absolutisht. Asgjë. Absolutisht. Latja? Unë them për nga gjitha krahët. Okay. Realisht nuk është se bën një ndarje. Çështja unë që them është duke parë realitetet politike, duke nëse shikoni, nëse shikoni. Ta fitoj Durrësin. Është edhe gjë kush e meriton dhe tjetër gjë kush fiton. Ky është problemi më i madh. Kush e meriton, më intereson. Se për shkak të Tiranës mund ta meritoj zoti Shehi. Dakor. Dhe do t'i japim me kënaqësi. Por nuk është në garë, pra nuk është. Po pra, ky është problemi. Nga ata që janë në garë në Durrës, kush e meriton? Dhe më intereson mendimi juaj. Ju po keni bajtë këtë Durrësi, unë nuk e një fare Sakon, kurse Igli Carën kemi debatuar. Keni studio, po, keni parë. Kam përshtypjet më të mira për Igli Carën, dhe realisht ne debatuam atë ditë, por që gjithsesi kishte një qëndrim dhe një qartësi të atyre që ndjente, por që këtu janë dhe peshët dhe haraci politikë të cilin duhet paguen subjekte elektorale që pareqesin. Dhe nuk ka të bëjë shpesh ideja. A e meriton Partia Socialiste të fitoj Shkodrën? E bëra ndryshe pyetjen. Nuk thash a e meriton Benet Beci, a e meriton Partia Socialiste. Pra, e abstragova nga individi dhe futa forcën politike këtë herë. Jo, unë nuk dua të prandaj po them në këtë rast a e meriton Benet Beci ta fitoj Shkodrën apo jo? A mund t'i vlesh Doktor Shkodrën? Doktor Berisha tha jo. Doktor Berisha kishte vlerësim për të në intervistën e fundit, por tha ka bërë gabimin e vet jetës. Se unë e pyeta se ka qenë bashkëpunëtor. Lidhur me atë që thoni ju, ka të bëjë me një realitet tjetër. Se unë pak a shumë kapet dhe sondazhet që janë bërë dhe që realisht tregojnë që në një farë mënyrë çështja e kandidaturave është ndërlidhur me realitetin politik. Së pari ka të bëjë me subjektet politike, me opozitën e përçar dhe që elementi cili në fund fare ka për të ngritur peshë është se rezultatin cili do të mblidhet, pra nuk do tjetë ke gara për kryetaret, por ke këshilli bashkiak. Dhe kur e them atë, tonë që dy voto për Berishën njëra është për metër, është sepse realisht edhe qytetarët duhet ta dinë, edhe ai simpatizanti dhe i antari thjesht, që kur të shkoj me gruan në për të votuar, vota vet, edhe që do votoj Berishën, vota vet do tjetë për Berishën, kurse vota e gruas do jetë për metër. Sepse janë bërë marveshje tila që kanë darë listën e këshiltarve bashkjak më dysh, pra një po një jo. Dhe në këtë mënyrë, njëra vota është për Berishën, tjetër do shkoj për Metën. Dhe kjo mendoj që ka për cilë një situatë krejt tjetër. Kjo diversion kam i në opozitar. Kjo po ka për cilë vërtet një situatë krejt tjetër kur bën bilancet në fund fare. Se është ndarja pikërisht e pushtetit. Po sepse ata ju e dini si është situata në terren? Siglen e PL-s. Ju e dini si është situata në terren? Unë mendoj që realisht, për shembull, nga kjo situatë, paktën nga agresiviteti që ka pasur Foltoria, normali që... Jo, si më falë, situata në terren mes Partisë Lirisë dhe Zotit Berisha, dhe mështetës dhe Zotit Berisha, Partisë Demokratike të që drejtojë nga Zotit Berisha. Unë nuk besoj se pesha elektorale e partisë... Se ne nga sudet perceptojmë që ka... që nuk janë bashkë, që mund të ketë xhelozira, që nuk pranojnë siglën e PL-s, emrin e Ilir Metës, flet votimeve. Kjo është realitet. Që tjetër realitet duhet ta kesh
jetuar, e ketë jetuar, ose ta kanë për cilë njerës që jetojnë... Për mi për mirë, ne... Zotin Gjafa, mund të jatë një shumbull? Jo, unë ka pasur rast në një kandidat. Nuk e një kandidat, si është ndarë liste këshilë bashkjak, një për dë, një për lë, një për lë, një ato doja të thosh, ja. Unë kam ndjekur një kandidat tre ditë për një arsye profesionale, dhe kam parë të paktën tek një. Janë 61 kandidat që kandidojnë për bashki, okej? 61 bashki me më shumë kandidat. Imagjino, do më janë, nuk janë as herë dy, janë. Çështja ka për të ndar pikërisht ajo që tha zoti Shej. Unë kam parë person, kam parë një sinergji të papar mes Partisë së Lirisë dhe Partisë Demokratike të madje me Batuta filloi shiu edhe filluan me Batuta, po ju të Partisë së Lirisë doni të futeni në kafe, do më gjërat së natyre me jo, ne ju nuk e dini si jemi ne, do më të kështu që nuk e nese. Po t'ju them shëndet. Unë nuk, prandaj duhet të them që nuk mund të përgjithsoj dot nga studio. Zoti Gjafo, në përbërja e kandidatëve në listat e këshilltarëve, unë t'ju sjell shëmbullin e bashkisë së Dropullit dhe të Vetëm nga Shej është më i lumturi që nuk është në koalicion me Ilir Meti. Nuk kom humbjo, jam më gjithmend, që jam shumë i qetë. Pra, nga 21... Po që realisht... Halë malë këtë punë, që e thotë e? Nga 21 këshilltarë, 17 kandidat. 17 i takojnë Partisë Bashkimi për të Drejtat e Njeriut. 2 i takojnë Partisë Demokratike dhe 2 i takojnë Partisë së Lirisë. Me shanse për të zgjedhur 50% Partia Bashkimi për të Drejtat e Njeriut, 25% Partia Demokratike dhe 25% Partia e Lirisë. Këto janë raportet në Bashkitë Dropu. Në varet dhe ku janë pozicionuar. Po në Tiranë keni zoti Dulën, në Tiranë? Në Tiranë ne nuk kemi. Nuk keni në Tiranë. Ne nuk kemi se nuk kemi pasur këshilltarë. Jo, s'keni pasur. Ne kemi në disa bashki, ku tradicionalisht kemi zgjedhur këshilltarë dhe janë me shanse për të rizgjedhur. Do më thënë ju të gjithë minoritarët e Tiranës, që keni marë pashaportizimin Tiranë, ta dini që Vangjeli nuk është tek ajo koalicioni bashkëfitojmë, që pyes një vetën se për këtë do votoni. Jo, ata do votojnë pikërisht bashkëfitojmë, sepse aty janë... Do janë jabë një berishës një medës. Sepse... Do janë jabë një berishës një medës. E bugur kjo. Nuk është... Shikoni. E keni parë, jashtë shakas dhe shumë, një konstatim politik. Jo, do shkojnë brënda shakas. Një sekund, oke, atere brënda shakas. E keni parë si mbushet sala e palatit të kongreseve, sa e rvin këngëtar grek? A e keni menduar ndo njërë dhe kanë ardhur shumë së fundi dhe vërtet këngëtar shumë të mirë? A e keni menduar në njërë qëfar potenciali elektoral mund t'ishin ata njërës? Sala në bankë 2000. Pra, në shkojmë dhe njërë, jemi shqiptarë. Jo, po më lërë të nga cëmoj? 2009-ës në Tiran, në Mosgaboj, 2009-ës, kandidoj Leonard Solis. A, inderuar. Sekretari përgjithshëm i Partisë Bashkimi për të Drejtat e Njeriut. Informacioni i par nga një qendër e numërimit të votave, nisi me 700. Dhe në proces verbal arritën 17. Pra, Partia Bashkimi për të Drejtat e Njeriut nuk ka influencen e atyre që mblidhen në Palatin e Kongreseve, ku jipet koncert. Nuk kemi pretendimet të tjilë. Ka influencën e vetë. Ka asë një herë në ato për masë. E ka influencën e vetë. Por, Partia Bashkimi për të Drejtat e Njeriut vuan krahas fenomeneve të tjera negative të proceseve tona zgjedhore, edhe atë që ju thash pak më parë. Thënë kjo e përshëndetim zotin Solisi, që kalën politikën, po që është një mikë. Ka pas 7 deputet për bëtë një shumë. Asnjëherë. Ama fillimet keni pas... Partia Bashkimi për të Drejtat e Njeriut ka pasur... Omonia 4... Omonia ka pasur 5, kur parlamenti kishte 250. 250 në 91. 91. Keni pasur njërës shumë të mirë, nga Spiro Peqi, Leonard Solisi, e të tjerë. Ne i kemi, nuk pse i kemi pasur, i kemi. Po se janë më aktiv në politikë, prandaj, në më të kjo është historia. Atere, një pyetje shumë të shpejt për ju të dy, sepse Zoti Shej foli në fillim, po i la radhë çështjeve lokale. A mundet të më thoni... Janë ca tema që janë specifike, për që më ai flet për zonë vetë... Exakt. Nuk e njëf aq mirë këtë lojalitetin. Jemi në mes të fushatë. Jo, jemi i këndë shumë dhe ku flisni për turizmin, edhe ku flisni për qëshës sociale. Po, jemi njësë i turizmin. Po, edhe zëvëndës kryeministre, po pa tjetër në qeverinë e Meksikës. Po, të flasin të. Flasin të gosat e reja.
Si duket situata me fushatën që po bën Edi Rama? Ai ka artikuluar disa tezat me cilat duket se heri artikulon heri të re. Ajo që bie më shumë në sy është që qofse bëva ki që vesh gjati futet, po e citoj fjalë për fjalë, futet në bashki, nuk ka për të pas bashkëpunim. Pastaj e ka rektifikuar, e ka sqaruar, e ka, i ka futur një smusim. Një herë kjo që thotë, që tha për punë fondeve bashkiake që i kërcënoi praktikisht qytetarët që mos votoni këtu se ju presin fondet bashkiake, i herë është e paligjshme. Këte e morën vesh, a i mund t'a bëj? Jo, jo, është e paligjshme, dyta është e pamoralshme. E treta që e ka rënësi për qytetarët, dhe këtë po mundohem t'i shpjegoj. To 2-3 ditë pak në qurë ka dalë, që është dhe gënjeshtër. Pse? Fondet bashkiake meren në dy drejtime. Ato që prishë bashkia. Meren në përmjet takseve bashkiake. Edhe në qofë se këto djemë të opozitës, dhe unë besoj që janë më të ndershme, më të mirë, do mbledhin më shumë takse. Se sa kanë mbledhë këto. Se këto e kam pas gjithë fushën bëshë, su bënë zjedhe, u dërzumë, ne u tërhojqëm edhe mbaroj kjo punë. Që që kjo është burimi parë? Burimi dytë është si pas një ligji për administratën lokale, për financimin e administratës lokale, e cila bas një sërë koeficientës, numëri popullësisë, vështirësitë, të dhe edhe jipet një, si me thënë, një shumë të këtume, një lampë samë po e quaj atje, të dhe për bashkitë, për shamë Shkodrës i takojnë 36 milion dolarë, Tiranës i takojnë nga qeveria qendrore, të e në përcaktuar me nga një sërë koeficientës që janë ligjorë që nuk i lundë do të zotë i ramë. Në të dy burimet e financimit janë të fiksuara jashtë mundësisë ramë. Qëfar ka rama mundësi? Grandet e kushtëzuara. Prejtë për vetë. Grandet e kushtëzuara, pa, që të jipe në bashkive. Ka të kushtëzume, ka dhe pa kushtëzume, ajo teknika se si i përdorë bashkia. Po shumë është ajo, shumë atore e këtyre dy. Qëfar ka ndorë zotë i ramë, që i kërcënë? Ka projektet nacionali që janë jashtë bashkisë. Së cilët a i ka caktu vetë, ato do i bëjë që i ka caktu vetë, a i se nuk është që i ka bëjë për të bashkim. Po e të pa martë që i për qamë, ura mbi bunë, që aprovoj parlamentin, bilës ajo ka nevojë edhe për aprovim në parlamentit, nuk është punë se da bëjë bashkia Shkodrës, po qeveria shqiptare da bëjë. Da së tjeta i që është i pëdësh sot, edhe që ullërojë që tjetën, në da së tjetë ka pala tjetë që s'ma mëndje që ka për tjene herë. Ajo urë të bëhet, është saktu nga parlamentit. Ku më të bëjmë, më të bëjmë unazë në Shkodrës, të gjitha këto bëhet me fondet, si që dhe kjo fondet bashkjo, unazë e Tiranës bëhet me fondet e qeverisë, nuk është bashkja Tiranës. Në më thënë, e gjithë kjo është një tezë gënjeshtër, është për të bërë presion qytetarve, që ju më zvotoni këto se do ju humbin paratë, më zdovin më paratë, do plasin fukaralliku këtu se qeverisë. Ka vendosë, në më thonë që si me thonë, t'ju heki bukën juve. To e ta buda ligje që i thuen vetëm për fushatë. Që a i kuptonë fort mjerë, që i thotë, se nuk është sa do nuk është buda ligje, kuptonë, i thotë me këtë qëllim të ullët të arët pa vleshë. Edhe kjo e turpëronë atë e si njerirë, se qytetarit s'ka që bëjqë, dhe unë prane i drejtojmë qytetarit i themë, hike vëtoni s'ka që bënë fare, zotëri. A i ju ka frytë juve, prandaj po mundohet ju Trump. Me parat e shtetit, që janë të gjithë neve, po s'ka që bëniqë, pare, asë ato që kanë hynë garë për bashkit, ato zotrit për kërëtar, asë ato që do i votojnë, ato zotë i rama s'ka që bënë fare, i ke votoni kundër, do jetë ditë shumë e bukë. Qëpar tjetër ju ka bërë përshtype nga fushatë ati përveç këti aspektit pa moral shumë, të gënjeshë dhe pa moral shumë? Ja, ma edhe ajo posteri që ka bërë aty, që vend vetën atje, kjo është djeli me dritë cifër, me njyra, i gjate, i pashëm, këto dy tjerët janë bardhezi, janë rukeqja shumë. Një pytje për parës në kalim në reklama. Kjo është pejorative, edhe kjo është e paligjshme, është edhe e pamoralshme. Edhe kjo është, të thashë, unë nuk është kam simpatit madhe për ato që janë aty, po nuk është kundështari, dhe me dhënë, ka ca regullave edhe në politikë, nuk go ditet po është mesit rëky, kjo nuk njef limit në këtë punë. A di, ose deli atje, thot, zora, qora, e këti buda ligje, a di të alëva, dhe ka njërës që knagjën, a sa bukur e tha shefi, zgërdhjen ato njërantot që ka aty për qakës,
Se njeri i kulturum nuk besoj që nuk i përqen ke punë. Që e shleta shumë, një socialist, që ka bërë shkollë, që ka një shans digniteti për vetët, një doktor, inxinjer që është i ullur aty, të jeshe sigur që i vjen turp nga fjalet që pëthot, shefi i vetë, e di me qëfar, realist për këtë punë. E di me shfar gjen karar, i thot vetës, ja kam, mësuar si, si do popullit drutë. Jo, jo, jo. A intelektuaja kështu thot, me vetë në vetë që tjetë rakë. Jo, jo, nuk e thot me vetë në vetë, e thot të mandë dhe këtu nuk është pa gjë fare. Ka një të vërtetë, që ja ka gjithë mëndjen, që i populli, se në fakt, edhe populli, ati që kanë kohë, meriton, është pak e rëndë, jo me thënë një politikan, po unë jam suhe them. Po që të thash, ky ja ka gjithë pak. Për para se të kalim në reklama. Po që se du më bëm një Shqipëri ndryshe, me gjithmonë ndryshe, du më bëm një Shqipëri ndryshe, që të ketë ligjë, të ketë regullë, të ketë shtetë. Unë nga një njeri që që merët me gjë publikër, me politikë, nuk du mërë tjetër, as i mbanqër, as i kulturu, as i intelektual mërë, nuk ka, si të thuj, skena tjera për artistët, për intelektualit, ka librat akademit, ku e di unë, për atë që i bje topit është fusha stadium. Në shtetë dy gjëra duhet nga i burë shteti, nga i njeri ndeshë, në këtë të jo. Zbatoj ligjin dhe mos vjedhi parat publike. Mos fusi dorën gjep shtetit e di qoj kështë pia vetë. Po zbatoj ligjin në vjedh do të shumë. Jo, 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 po të zbatoj ligjin. Po bëri, jo se vjedh me ligjë. Vjedh me ligjë. Ja, kuj joni vjedh me ligjë. Se bugur. Që ta kështë qartë, se ka mendu gjatë këtë punër. Me ligjë. Se bin vjedhje në parlament, ngrejnë dorën ato, atje dhe kuptot, ja, ja, dhe bëjt ligja, i dhe e vjedh me ligjë. Kuptot. Të thash, të zbatoj ligjit dhe më të fuzit dorën gjë publik. Pasaj që ka i ëmbël, që ka i zoti, që ka i dashur, që ka i kulturum, janë plus. Po nuk është kaq fatlumë Shqipëria të që t'i ketë gjitha këto. Unë them dy, si e bëzoni gjitha. Mjaftush. Tani... Ka që janë, unë nuk pretendoj, nuk du të kënë gjë më të epër, se kaq. Fatkesisht nuk i kena pasë, i kena pasë që ligjet i ka shkel, e i kanë fotë dorët, kjo e ka dhe dorën pak gjatë. E le kreator në sturin speechless, pa fjallë. Jo, për një për një pyetje, një pyetje për para se të shkojmë në reklam, të lutem, kam pas Fatmir Mediun në këtë studio, të ka ju muabeti i këndshëm me Dukën e me të tjerë. I them, orë, që ju ka thënë, tu pse po qeshni? Dhe më thot, ka thënë i gjithë dash, i thot, po se me që ka thënë, që ka thënë? Po mu thënë vazhdimishme, mirë, këtu keni dalë nga presidenti i Republikës, ku u konsultua me ju për datën e zgjedhjeve. Po që duke të qenë i gjë, edhe njërë foton, edhe njërë foton, jo mua, të është më e bukur foton e se unë, atë planin tjetër. Okay, mirë, të nderuar teleshikues, me këtë foto kalojmë një pas publicitare të qeshur dhe plot argumenta do t'i rikthehemi në pjesën e dytë. Qëndroni me ne, rikthehemi pas pak. Kjo, pauzë. Rikthehemi studit në nderuar teleshikues për këtë pjesë të dytë me Dashamir Shenjë, kryetari i lidhjes për zhvillim kombëtar, LZK dhe pjesë e Aleancës Progresiste mes LZK-s dhe Bindjes Demokratike, deputet në Parlamentin e Shqipërisë, Vangel Dule, kryetari i Partisë Bashkim për Drejtë e Njeriut, gjithashtu deputet në Parlamentin e Shqipërisë, jeni dy në një grup parlamentar. Nerita Naribale, analist dhe platorën e sturi, po ashtu analist. Atëherë një pyetje kam, sepse juve e përmendët, zoti Dule e përmendi më fakt në fillim kur unë provokova dhe ngasmova, thash pesha intelektuale, kapaciteti, eksperienca nuk përkon me peshën politike. Do t'i dule me drejtha një gjë, sepse sistemi ka qenë një tillë në Shqipëri që nuk ka favorizuar pluralizmin dhe përfaqësimin e sakt. A mundet më thoni diçka për këtë, sepse gjithmonë flitet, gjithmonë dhe gjithmonë ka pasur diskutime. Në botë, tre janë sistemet kryesore, shtylla kryesore, majoritare, proporcional dhe një gjë mikse, po pastaj këto ndahen deri në lezuja njërë një manual të OSBO, deri në 209 sisteme të ndryshme zgjedhore. Dhe asnjë nuk është perfekt, po secili prej tyre i përshtatet specifikës një vendi. Neve mbasi i provuam majoritar me koreksion proporcional, proporcional rajonal e të tjera. Ne jemi sot në këtë dilemë, na duhet një qeverisje fort, por që prapë prodhon një kingmaker, si që ishte rasti i LSI-s që zoti Shehi nuk e duron do të fare, me sa kuptova, apo duhet një loj proporcionali kombëtar, ku do të futeshin dhe do të kishin një përfaqësim edhe LZK-ja parlamentar, pra nuk do fute nga lista PD-s, edhe juve, do futeshit nga lista PD-s, do të kishit, si shkeni pasur dikur, cili është, sistemi që i duhet Shqipëris me kaq eksperiencë politike, se është
unë e them shpesh edhe me humor, njeriu bën një shtëpi dhe vetëm kur futet jeton e kupton se çfarë ka bërë gabim. Nga këndvështrimi im do thosha që na duhen dy elemente. Garantimi sa më i madh i përfaqësimit. Ne vuajmë nga përfaqësimi. Duhet të përfaqësohen sa më mirë që të jetë e mundur të gjitha grupimet, të gjitha shtresat, të gjitha segmentet e shoqërisë. Dhe e dyta, ne duhet të largohemi koalicioneve pazare. Duhet të krijohet gradualisht tradita e sintezës. Ne nuk kemi sintezë në programet qeverisë të koalicioneve. Ne kemi koalicione që funksionojnë si burime njerëzore. Përjedhoj, tradita 32 vjeçare ka dëshmuar se gjithmonë kemi qenë në anën e gabuar. Kemi pasur qeveri njerëzish, politikanësh të fort, cilësit e qeverisjes e tyre ka qenë arbitrariteti, ka qenë aroganca dhe abuzimi, dhe kemi pasur koalicione, kur ka lindur nevoja, të cilat kanë qenë thjesht pazare, shkëmbimesh, postesh në administrat. Nuk ka funksionuar koalicioni programor, ku do të mishërohen aspekte proporcionalisht të forcave përbërse të këtyre koalicioneve. Përjedhoj, ne kemi provuar majoritarin me elemente korektimi. Nuk funksionoi. Ne provuam sistemin proporcional rajonal. Është edhe ky shumë përjashtues. Duhet që të provojmë edhe proporcionalin nacional. Me një prag elementar dhe të mëshojmë aspektit të dytë, pasi ky të na ketë garantuar përfaqësimin sintezës. Në Shqipëri duhet i rikthehemi politikës, alternativave politik. Nuk dëgjojmë, nuk dëgjohen. Edhe ato që artikulohen nga ata që artikulohen nuk bëhen objekt diskutimi dhe debati. Ka vullnet politik për ta bërë? Jo, nuk ka. Ka një ndryshim. Partitë mëdhaja kanë interes të kenë majoritar, sepse është edhe fakti biletë dhe për zgjedhjet lokale ku partitë e vogla mbështesin kandidatin e një partie të madhe. Partitë e vogla normalisht sepse partitë mëdhaja janë parti qëllimi për të marrë pushtetin. Partitë e vogla janë më shumë parti vlerash, se cili nga partitë e vogla të paktën një vlerë ofron. Zoti Shehi ofron vlerën e mendimit lirë, Zoti Dula ofron vlerën e mbrojtjes dhe garantimit lirive dhe drejtave të minoriteteve dhe kështu me radhë. Por në këtë aspekt, dhe Zoti Dula ka të drejtë, ka pasur një përplasje debatesh që nga viti 91-92, sepse tendenca për të pasur sistem bipartiak në Shqipëri është një tendencë e fuqishme e mbrojtur nga dy partitë mëdha. Presionet që janë bërë historikisht nga partitë vogla, po quajtë të vogla, ka bërë që partitë mëdhaja edhe të cedojnë nga qëndrimet e tyre dhe të tolerojnë, ishin këto koalicionet parazgjedhore, këto sistemet e ndryshme, të cilat edhe aty në këto sisteme partitë mëdhaja janë përpjekur të futin durët në partitë e vogla. Prandaj them, është një debat, pavarësisht se partitë e vogla, pavarësisht se shoqëria civile do doj ta pluralizoj politikën shqiptare më shumë se ç'është, partitë e mëdha që kanë mbështetjen popull do të vazhdojnë ta mbajnë. Në këtë prizëm, duke pasur parasysh kontrollin që partitë e mëdha kanë mbi jetën politike, nga parlamenti e tjera deri tek procesi i zgjedhjeve. Jemi përballë për këto zgjedhje një situatë absurde ose po që është ligjore. Partia Demokratike subjekt zgjedhor, e cila nuk merr pjesë me kandidatet e saj apo me lista këshilltarësh në të 61 bashkitë vendit, ka të drejtën për të pasur numërues, sepse është njohur nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve. Ndërkohë që koalicioni Bashk Fitojmë e ka këtë, u dhe ju bëni pjesë vetëm përmes numëruesve, komisionerëve të Partisë së Lirisë. A duhet të depolitizohet procesi zgjedhor që ka qenë një diskutim... Administrimi procesit. Duhet të ishte. Shumë kohë më përpara. Jemi shumë të vonuar. Por ishte për çështje besimi politik që mbeti kështu. Dhe pastaj doli që... Jemi ndoshta nga vendet e ralla që kemi një sistem të tillë. Si ka mundësi që një palë të administroj procesin për llogaritë të palëve të tjera? Është njësoj,
sikur në futboll, një pal të përcaktoj gjyqtarët të gjithë. Ku do gjenden këta njerëz apolitik tek të cilët Partia Bashkimi për Drejtat e Njeriut apo edhe zoti Shei Lezhuke do të kishin besim? Shikoni. Si njerëzit po këta janë. I në vlefësojmë shpeshen njerëzit. Ka një kontingent njerëzit shumë serios në këtë republik, shumë të pavarur dhe që do ta kryenin detyrimin e tyre ligjor, të sankcionohet me ligj, me shumë korrektësi. T'ju them shembullin e zgjedhjeve në Greqi. Çuditesh ku shkon në qendrat e votimit, shikon një ose dy përfaqësues ligjor që merren me procesin dhe në pozita të barabarta vëzhgusi të gjitha forcat pjesëmarrëse në një vend të përcaktuar të qendrës së votimit. Dhe thjesht e dini pse rrin, për muhabetin e ditës e për të marrë proces verbalin në fund procesit. Janë dy veta që administrojnë, përse ne dhe nuk e din se ku do administrojnë procesin. E mësojnë 24 orë para, pasi të ketë vajtu në shpi bileta dhe destinacioni. Do niset arsimtari, juristi, gjykatësi, bankieri nga kuksi dhe do shkoj të administroj zgjedhje në devoll. Pra, ne nuk dëshirojmë, nuk ekziston vullneti politik. Ju votoni edhe në Greqi, apo jo? Unë kam të drejtën të votoj edhe në Greqi. Po s'keni votuar? Përpiqem të mos e ushtroj këtë të votë, për arsye se duhet të jem neutral për zhvillimet politike në Greqi. Ah, sa dhe... para prit pyetjes, për këtë keni votuar në Greqi? Jo, nuk është... Ka një element, do më thonë, që më realisht kjo mund bëhi, bile ka pasur dikur edhe propozime konkrete për shumë gjyqtarë apo prokuror, që t'ishin si pjesë e sistemi zgjedhor që kishte, nuk kishte nevoj për përfaqësues politik. Por, gjithmonë kanë qenë partit ato të cilat kanë vendosur lidhur me çështjen e antarëve dhe për mënyrën se si do administrohet procesi zgjedhor. Por çështja nuk është këtu. Çështja është ke sistemi që kemi. Se aktualisht kemi një sistem ku në çdo koalicion që bëhet, sepse janë detyruar të bëhen pjesë e koalicione, çdo parti e vogël bëhet më e vogël akoma. Sarë ka zhjithë. Dhe kjo, në vetë vete, nuk është se mbron pikërisht gjitha ato shtresat, ato nëndarjet shëqërore, cilët përfajsën këto grupe interesës. Përmëndëm zotin Dule, zotin Dashej, agraret, apo ka shumë element. Një lojke qarle, kur mendoj nëse partia Lezhuke do të mbjetoj largimit të sa më largo zot, qofë se nga fjala zgjen gjë, zotit Shej, apo PPD-një do të mbjetoj largimit të zotit Dule. Por, çështja që u mendoj është një element tjetër, sepse ne i marim gjërat si shumë të kalcifikura. Ne kemi parti politike cilat drejton me lider historik, po edhe partit e vogla nuk është se kanë sjell një model tjetër. Dhe ky lloj kalcifikimi, atë vibrim demokratik në një parti të vogël që nuk e ka as antarësinë aq të madhe, as prurjet aq të mëdha, unë nuk e them këtë gjë sepse nuk mund të filloj nga partitë e vogla këtë gjë. Sepse në vetvetiu me një grupim më të vogël normale që ti do mbështetesh pikërisht ke ato figura themeltare të cilat ti vë përpara si imazh. Por kur ne kemi këtë gjë, një problematik kaq theksuar pikërisht tek çështja e imazheve dhe të kalcifikimit të gjërave, mendoj se kjo është një problem dhe gjithmonë e kam thënë këtë gjë, fal, po duhet ta përsëris. Gjithmonë ndryshimet dhe imazhet dhe frymëzimet e reja vijnë nga opozita. Shikoni çfarë po ndodh. Pavarësisht se do zoti Shei do thotë që merrni me opozitën, por unë e them këtë gjë. Gjithmonë aty duhet filloj pikërisht frymëzimi dhe thithja elementëve të ri. Por nuk mund të thithësh njerëz dinamik, intelektual, e tjerë, në një kënet, ku nuk lëviz asgjë. Këta njerëz që t'i japin dinamik duan hapësira të gjëra, duan det. Në një kënet nuk do të ndodhi asgjë. Vetëm do të bën pisë dhe ata në lumin e zakonshëm kënetës. Në këtë prizën ku jemi, a mundet qithë koalicioni bashkë fitojnë të vuajnë mungesën e komisionerëve në procesin administrimit zgjedhor, apo si është? Unë nuk besoj se do ketë një problematik për këtë gjë, sepse drejtën e vëzhguesve e kanë. Dhe mendoj që realisht sa më pak problemet ketë procesi numërimit,
aq më kollaj mund të kalojmë në këto skemat e tjera të numëruesve, të cilët nuk do të jenë pjesë e sistemit politik. 50% të qendrave PD-jus, 50% të LSI-s. Kemi edhe një element tjetër, zoti Gjafo. Flitet shpesher për 50 me 50. Para se të vemi aty, komisionerët nuk janë thjesht dhe vetëm në aspektin e administrimit të procesit zgjedhor, le ta supozojmë se do të administrojnë me ndershmëri. Le ta supozojmë. Këta janë militantë të paguar. Këta paguen. Nga KQZ-ja. Paguen nga shteti, nga KQZ-ja. Pse duhet t'i emërojnë dy parti dhe t'u paguet një kontingent i cili numërohet me mira? Pa bëni pak shumëzimin e qendrave të votimit me 7 antar, plus KZZ-t me 7 antar dhe kështu me ratë. Vën shumë. Ky është kontingent i paguar nga taksat tuaja dhe tonat në favor të partive që i emërojnë. Kjo shkel barazin në zgjedhje. Këta kanë familje. Kur merr një rrogë mujore, atëherë do ta marrësh parasysh se ai që ta bën këtë ndër në një farë mënyre, edhe nga ana shoqërore do të jesh përblesh. Partisë, po ti do të mbarosh gjysmë të keqes. Po, plus influenca që do shtosh, pra, këta hyn jo vetëm me komisionerët që ndikojnë në administrim, por edhe me një numër të paracaktuar votash në favorin e tyre. Duhet të largohemi dje nga ky sistemi administrimi, sepse është nga çdo këndvështrim duke shkelur parime elementare të një procesi zgjedhor të lirë të ndeshur dhe të barabartë. Kjo ngjan pak edhe si garë armatime, domethënë logjika e ekuilibreve duke u armatosur dhe dy partitë të mëdha se kjo bashkë fitojmë e kanë vetë fajnë, se bashkë me Partinë Socialiste i kanë bërë kështu, ata që të PD-s që janë të bashkë fitojnë, sepse i kanë marrë për vete dhe kanë teori, parimi është që kontrollo forcën tjetër, se cilë e palët kontrolloj forcën tjetër. Dhe në këta aspekt, se Berisha, kur vjen puna... Në studio tha, në atë sistem, tha që ju më thoni, të 2008-ës unë bas zgjedhje. Pra nuk është se e bëra sistemi që të rianë në fuqi. Shiko, administrimi zgjedhjeve nuk kanë ndryshuar. Është jo, njëti. Mirë, dakord. Unë po flasë për administrimi zgjedhjeve, po flasë për tjerat. Dhe më thënë, vete kanë bërë kështu, dhe kjo pjesa e rilindje, e më farë, e rithëmelimit, që u shkëput, geli doli ashtë loje. Dhe pavarësi se ne mund themi që politikisht, moralisht, kjo pjesë ka të drejta të marri pjesë në komisione të tjere tjere, e kam për vetë ligjin këshu. Sepse ligji e ka që partia që ka numërin, merë numërin, numërat më të mëdhenjë të votave në zgjedhjet e fundit parlamentare, ka të drejtën e komisionerëve si pas formulës. Negociatat e fundit që u prishën kur hoqën dhe koalicionet e kërkoj opozita, edhe LSI në atë kohë dhe partia demokratike që ishin bashkë e kërkuan, që ishte e pandar partia demokratike, pa fillu, e kërkuan që të depolitizoi procesin. Edhe atëherë ndarish. Po, është me 84 vota bëhet ajo. Edhe atëherë ndarish se kishim përfaqësues në parlament. Që kishin dalë po nga opozita. Mos bëj diversion tani se. Do e ndar pra ishte. Për radhën tash nuk mund ta quash ishte e ndar Partia Demokratike. Po tani realisht me kërpëratën dhe me ore ngrini dorën për ligjet ata. Zoti Xhafo shikoni, ne nuk duhet që ta na shkalojm thyerjen e një tradite 30 vjeçare, që është që ishte se deri në vitin 2021 kishim një kod zgjedhor të pranuar nga palët. I keq për mua. I keq. Edhe në sistem, edhe në administrim. Por i pranuar. Në kod, ishte i pranuar nga të dy palët. Në vitin 2021 ndodhi për herë të parë edhe çudia e madhe që kemi një kod të një anshëm. Është kodi i Ramës, i rilindjes. Dhe çuditërisht nuk flet kush. Flasim ne. Por mbetet tek ne, nuk shqetësojnë në këtë vend gazetarët, qytetarët, se po të kuren për ditë lirit, frymarrja e demokracisë, shteti është personalizuar, zgjedhjet janë të personalizuara, kujtojnë se është çështje dashejt, Evangel Dulles dhe disa të tjerëve. Jo, prek çdo individ dhe çdo familje, shikojnë një figurë i cili kandidon në Gjirokastër, kandidon në Lezhë, kandidon në Shkodër, nuk shef poster tjetër dhe nuk shqetësojnë. Ka monopolizuar çdo pushtet në mënyrë kapilare. Nuk shqetësohen. Është çështje dikujt tjetër, dikush tjetër do reagoj. Jemi mithridatizuar si shoqëri. E kemi pir helmin pik dhe nuk na bën më efekt. Është situatë skandaloze.
Kështu si e thadi, nuk ka antidot fare, përse se s'ka nevoj, dhe më. Po, me kështu të vazhdoj, ka vazhdoj 30 vjetë, kështu po, të vazhdoj. E, juve e shikoni të përmirësojt, jo, apo jo, të degradoj situata? Unë pikërisht pra, theksi nevoj se është faj politikës mu si qytetarve. Mua më shqetson fakti, e, ajo që thotë zotë që shej... ju, që doma është pik-pik, atëherë i bie domethënë që smsuqi organizmi dhe nuk ka masa antidot për ta zgjidhur. Pse duhet të japim alarmin po? Po. Nuk... Një nga momenti që presin në një fushatë zgjedhore ku hallet e qytetarëve janë më të mëdha se në çdo vend tjetër dhe shikon një kryeministër i cili adoptohet si showman në realitet, asgjë nuk ka lidhje me statesmanin, ka vetëm me showman. Reagimi duhet të jetë gjithë klasës politike. Atëherë çfarë është kjo? Çfarë është kjo? Ndaj gjithë klasës politike. Është një shoqëri e dorëzuar. Ka humbur shpresën. Pra, nuk është e mundur. Urime juaj që arrin të pjarin se ditë, domosht jo, shikoni, e keni bërë. Shikoni, nëse ta marrim me dua vitelish zotin e Sturi, unë do të them që ne unë zakonisht shikoj pak veten në darkë në pasqyrë dhe them, ore sot e bëra detyrën time dhe e gjej veten në një farmase ta kem bërë detyrën. Jo, më jo, thas, po kështu do të shohim të gjithë. Mos i bëni hosana një njeriu që ka në përkëmbur dhe heq zvar një vend dhe çdo parim dhe vlerë. Se i bëjnë osana gazetar, i bëjnë osana sektiti, është krijuar një kas në çdo bashki, jetojnë nga buxheti i shtetit duke abuzuar me të, nga buxheti i bashkisë dhe këto interesa janë si ato tentakulat që i kanë zënë frymarrje çdo gjëje, çdo gjallëse që mund të pretendojë një liri për veten e vet apo për komunitetin e vet. Është një situatë katastrofike. S'kemë njërë jo. S'kemi? S'kemë njërë. 30 vjetë kjo muhabetës. Po, jo, puna është se përkeqësohet, nuk përmirësohet. Për shkon për herë dhe më keq. Zoti Dule, ju jeni politikanët, ju jeni partit, sistemi demokratik, sistemi pluripartijak. Zoti Alibali, shikoni, e ndiqni zotin Shej. Partitokraci është demokracia. Zit, kështu që zgjidhni një fjalë të zotit Shehi, absolutisht. Që nuk njihni shqetësimin e tij të përditshëm për situatën. Absolutisht. Nuk të them për vete, zgjidhni të zotit Shehi dhe të disa deputetëve. Shumica nuk janë të delegjësuar pse janë aty? Politika nuk është vetëm fjalë, po. Por politika është vetëm fjalë dhe aksioni politik. Aksioni politik, pra, po. Angazhimi të, njerëzve, mobilizimi tani, njerëzve. Krahas parlamentit, kemi dhe pushtetin e katërt, që është media. Fatkeqësisht nëse ne nuk kemi e kuptoni që media duhet ta shohësh, mund të them, mund të shoh diçka këtu? Media duhet ta shohësh si një mozaik. Nuk mund ta gjesh të vërtetën tek një media apo tek një individ i vetëm, për arsye nga më të ndryshmet. Për arsye se media sot ka influenca konjunkturale që nuk kanë të bëjnë detyrimisht me integritetin apo profesionalizmin, me faktorët jashtëm që fusin duart në tregun mediatik, ku është denaturuar i pari tregu i reklamës. Pra nëse do të nisëshim nga ideja që një media po, do duhet të mbahet me një reklamë dhe që të tërheqë sa më shumë reklamë, duhet të jetë me integritet, duhet të jetë me emision. Kjo gjë sepse Vangjeli merr në telefon Dashën dhe i thotë çoj ca lekë të endit të emisionit endit. Në momentin që është ndërhyr në tregun e reklamës, i cili dhe ajsa që është reduktuar në mënyrë drastike nga çka qenë vite më parë, atëherë media ka humbur burimin e vetë të financimit. Në momentin që humb burimin e vetë financimit, prandaj po them, do marrësh disa të vërteta që Endri thot, do shohësh disa të vërteta që Platori thot, disa të vërteta që thot një kolegë tjetër dhe në këtë mënyrë do krijosh puzzle-in e së vërtetës. Zoti Xhafi. Por e vërteta është sot që nuk është se e vërteta nuk del. Qoftë edhe shpesh duke abuzuar me të, duke shpifur, duke e quar në skaje, po që se do të më, në pesazhin. Më falni të përqendrohemi diçka konkrete të prekshme dhe të përditshme? Se unë e vuaj vetë. Le ta lëm aspektin parimor, se është çështje e Partisë Socialiste, nëse do promovoj kandidatin e vet në bashkinë e Durrësit apo kryeministin. Është një nonsens që të promovoj kryeministin. Votojmë për krerën e bashkisë. Kjo dëshmon koncept. Cili është koncepti në Partinë Socialiste? Në rilini. Është dhe kryetari i partisë. Pushteti në bashkinë e Durrësit është kreu i partisë i rilind. Në gjithë Shqipërinë, jo vetëm në të gjithë Shqipërinë. Pra, në qoftë se pranojnë këtë gjë, është çështje e tyre. Zguxon Platori ta bëj debat me mua. E dyta. E bëjmë. Kemi një, po pse është e Tirana? Fenomen, zoti Xhafo dhe përfundoi këtu. Kemi një fenomen po në atë post. Kemi defamation. Kemi një reklamë negative. Kudo në biznes, në tregti ndëshkohet me ligj. Reklama negative. Pra,
Disa vende e kanë, disa se kanë. Disa vende, pse ne duhet të kemi anën unë negative? Unë jam habitur shumë, për shembull, kur në një Francë me ligje dhe shumë të rregulluar, u lejua më në fund ajo që konsideroj antireklam me kushit thuash të vërtetën. Pra, nëse ti fjala bie thua tani po përmend dy emra. Kush e gjykon nëse thotë të vërtetën apo jo? E, atje pastaj nuk ke të drejtën. Kurse në politik është në limitet e të pranueshme sa ajo që ka bërë, pavarësisht se nuk është morale për mua. Po, ajo që ka bërë, jo më kur më mbrapa, vetëm për para dhe vetëm me ngjyra dhe të po, tjerët me bardhësi. Zoti e Xhafo, në qofse. Por, unë nuk do të atë cilësoja. Por, jam dakord me juve që thoni që është e vërtet. Në që caket ka... e liqëmëris. Po. Unë do të atë, ja, jo prek caket e perversitetit. Mirë, dakord, okej. Okay, dhe mund të politik, në, kurse... për fatë kejsh, ndot që gol bën në kufita upside. Kështu që edhe ky është një jo realitet. Jo me varin, e bëje dikur, po jo, tani ka var, nuk të falet. Mirë thot, tani ka var. Tani edhe kartonin e kuqe ta kanë dhënë ta kthejnë mbrapsht. Si me Leverkusen bëra me ju para disa ditësh. Tani mund të ma kundërshtosh këtë që Edi Rama është fytyra këtyre zgjedhjeve për Partinë Socialiste dhe nuk shohim individualitete, megjithse tek tuk gjen ndonjë figurë të respektuar ose figurë kombëtare, për shembull Zoti Subashi në Fier ka qenë dikur deputet, antar i Komisionit Parlamentar të Ligjeve, ka pasur një statur kombëtare, Benet Beci po ashtu ka punuar te Fondi Zhvillimit, ka qenë, le themi, individi që në krye të Fondit Zhvillimit bëri ato 10.000 km rrugë qeverisë Berisha, kryesisht rrugë rurale, po dhe kombëtare, ai është në Shkodër, dhe kemi disa njerëz jo të njohur në rang kombëtar, por që janë të respektuar në punën që kanë pas bërë si Ermal Dredha për shembull në Vlorë, un kam konsiderat për aq sa e kam njohur. Një djalë tjetër Olti Çaçi në Sarand, por nga Partia Socialiste dhe ndonjë tjetër. Kurse të tjerët pastaj tonë Edi Rama. Atëherë. Të bëth thoshte dikur Edi Rama, po të merrni lulin dhe monën dhe po t'i hapësh Del Iliri me Saliun. Unë këtu e kam, s'kam nevojë, nuk kam matriosh për të hapur, e kam Edi Rama nga do që më delë dhe Edi Rama. 5D, as 3D, 5D. Po, që të regon kjo? Atere. Kjo të regon që aje konsideron Shqipërinë si një bashkit madhe dhe aje shkure bashkjaku i Shqipërinë dhe tjere të janë drejtor drejtorie? Atere, unë po në studion të uaj kam thënë këtë gjë, që kjo fushat për fatë keqë nuk po bëtë si një garë midis atyre që do t'jenë administratorët të qyteteve, pra për kandidatët, por po bëhet shumë politike. Pa di ngarkesa politike që në fillim dhe qofse e mbani mend Zoti Berisha, Zoti Meta që përpara filluan me teorinë e që me këto zgjedhje ne të fitojmë që të rrëzojmë Ramën. Kjo për mendimin tim u shfrytzua nga Rama dhe interesoi për ta mbajtur pikërisht në këtë lloj shine. Por arsyen e thjeshtë, po Berisha dhe Meta, pavarësisht se me të drejtën e tyre se po rikthehen në zgjedhje lokale kur i bojkotuan ato të 2019-s, pavarësisht kësaj, ata në fakt po nxjerrin përpara individ ku? Si ku? Kë? Po në Tiranë, në Shkodër, në Durrës, në Elbasan. Tiranë nuk ka nevojë për në Korçë. Pra nuk besoj se ka nevojë Velia për Ramën. Të del vet, edhe ai spikaturës. Po deri tani kemi parë, Velia e sot ka dalë, dje doli. Dje doli për parë. Do më thënë në mes të fushatës. Po jo, më se ka... Po në përpostera në për spote për ndërin? A, për spostera është tjetër element. Ne po flasim për... Po është element vizual i fushatës. Po jo, më jo, është tjetër gjë, ti je aktiv në fushatë dhe tjetër me postera. Pastaj nuk mundet Partia Socialiste me 61 bashkitë mbajtë vetëm me Rion Velien. Unë nuk... Unë përmënda tjera, me që përmëndët. Unë po them këtë gjë, realisht, Rama shfryzoi faktin që këta e nisën politikisht. Dhe intereson të mbaj pikërisht në këtë piket. Sepse, gjithmonë, çështja e Berishës dhe Metës, në një farë mënyre, është përdorur dhe në zgjedhjet e 21-shit, kur ishte Basha, dhe që i thoshte, Basha është çuni mirë, por po erdhi ku pushtet, e kanë pushtetin ata dy. Tani, kur i kanë dalë këta dy përballë, si nuk do ta shfrytëzoj këtë element. Patjetër do ta shfrytëzoj. Aq më tepër, që unë nuk shikoj se edhe nga ana e opozitës, realisht, ketë një hapësirë më të gjërë për kandidatët, për katës. Dhe duket që beteja më kryesore nuk është ke kandidatët, pak të në këshu në thonë sondajët, se sa do tjetë për atë që do të ndajtë votë partijake. Jo, dhe që do jetë këshili bashkja. Jo, nuk është e vërtet. Zoti Berisha kisha për para, kur ishte ditë në martë në këtë studio, i kujtova një gjë, si që kujtova dashejë që më kështë thënë dikur në logi, thash ju, doktor, më keni thënë që
kur ju ka pyetur metodologjikisht, do të thotë fitore apo humbje për ju, më keni thënë, është vota në politike për Këshillat Bashkiake. Dhe më tha, jo Endri, tha, sepse nga moment që ta kam thënë deri tani për mënyrën se si u zhvilluan ngjarjet dhe se si u bën koalicionet, tani për ne është parsore fitore e kandidatëve. Ti e ndoj që intervjistën, apo jo? Ishte kështu? Okay, dhe kam qenë edhe në studio me Zotin Berisha. Dhe ke qenë në studio kur ka thënë atë. Pra do me thënë, ke qenë në herën e para fundit, kur tha që metodologjikisht do ishte kjo, dhe pare dhe retorika politika është tjetër gjë. Unë jo, referova dhe sondazheve, vën... dhe pritshmëri duken, do me thënë që janë shumë të zymta për kandidatët e opozitës. Kështu që unë prandaj po them, beseja... Pse mos ti kontestojnë ato sondazhet që ti referove? Jeni drejtën tuaj, më. Unë pra ju referova sondazheve të ndryshme që janë bërë, realisht shikon rezultatet të zymta, sidomos për kandidatët. Dhe duket për mua, unë prandaj them atë që një vot këte e një vot andej, sepse më së tepërmi do kushtohet ke beteja... Janë sondazhe publike apo të fshehta? Jo, më publike. Ke Euronews, ke Reporti, ke ka televizionet ndryshme, ke Top News, ke Top Channel. Sporadikesh, nuk të krijojnë një pamje të zgjedhjesh. Jo, unë më tepër e shoh që... Se konceptimi është... Shiko, marginalizimi që Rama ka filluar të bëj disa kandidatëve të opozitës të regon që sondazhet nuk janë të mira për Partinë Socialiste. Për shumë, Rama është këtyr brënda 4-5 ditve, është 2-3 herë ka ardhur në Elbasan duke bërë takime, ka shkuar në Durrës duke bërë takime. Përveç Tiranës, që ai s'ka nevojë sepse është Velia, po në kur ishin reklamat unë i thashë Endrit, më bëri përshtypje që ky posteri këtu, siç është posteri kryesor, tregon edhe një herë këtu të madhin pa e ndruar akoma. Ka filluar të shfaqet në media edhe nga njëra anë me Ramën, koka e Rion Velis, kurse bashkë me Berishën dhe Metën, koka e Belin Kolliçit. Çi do të thotë? Çi do thotë rritja? Edhe unë kam edhe në këto sondazhe të punuar goxha me PR-in, tregon që po goditen pikërisht ata që rrezikojnë ose që i dalin ose që i dalin atë mirë në sondazh. Ne kemi parashikuar që në fillim që Durrësi dhe Elbasani do kishin betejë elektorale. Dhe është normale që të piketohet dhe të shkohet në këtë në kuptimin e plot fjalës. Presa është ajo që plus mbaj mend atëherë kur pra te ky poster mbaj mend she Edi Ramë dhe Rion Velia të qeshur dhe Belinden e ka futur tek ta të dy. Teorikisht, s'duhet ta llogarisnim Belin. Në vitin 2015, për Erion Velin, nga e djatha, u hap fjala që Erion Velia ka bërë një universitet fetar që gjysmën e kohës universitetit e ka bërë në Afrikë, Gujinë e tjerë e tjerë. Identik, e njëjta gjë, i kanë zirë Belindit të shti, që s'ka diplomë të shkollës mesme, dhe pas ka bërë... Janë zori kokalari, më burizot, këtë të shpjesë e betejës tuaj, unë po them që e njofë, do më thënë, janë ashtë të njashme logikat e fushatës... Po mi për mi, kokalari e kanë zirë këtë... Si më të them që edhe dikush tjetër që pretendonte që kishtë studuar me Rioni, po që s'kishtë studuar, në atë period thoshte që ka qenë në universitet fetar. Këto janë surme që bëhen për fushat për kandidatët e fort. Dhe unë them që të paktën tre këta kandidat mendoj që janë, nuk them fitojnë, po janë dhe gara do jenë të rezultatet do jenë të ngushta. Ore, unë atë duhe që gara të ketë, po... Për hirtë të së vërtetës. Për hirtë të së vërtetës, unë nuk bëzof gara. Për hirtë të së vërtetës. Për do së vërtime, kjo është problem. Garën për Partinë Socialiste, për jashto Tiranën, po e bënë vetëm Zoti Rama. Dhe Zoti Rama po bën fushat si kur po bën fushat për zgjedhjet e vitit 2025, se thot do rrisim rrogat për 2025. Sot mora vesh që edhe ai vendimi i Këshillit Ministrave që pastaj do vinte në parlament për rritjen e rrogave është tërhequr dhe do të kaloj mbas zgjedhjeve, gjë që kjo është manovër elektorale, dhe thot që do sjell në Elbasan. Sot tha për Luciano Boçin që do me bë teatra kinema Elbasani, ndërko që para 4 ditës tha do sjell formula unon, do të bëj në Elbasan një nga ato garat e veta. Do me thënë, gjithmon, thot, për portin e Durrësit do bëj
këtë Hekurudhën, Durrës, Prishtinë. Po ajo, ato janë fondet bankës botërore, më nuk janë fondet e... Një më mirë. Ato janë parashikuar, ka ikur e... Fushat, si kur po bënë për 2025-ën, për zgjedhjet parlamentare, jo si kur po bënë fushat për... Tani, realisht po bëj pyetjen. Kush është më i avantazuar në një fushat politike? Është Rama apo Berisha Mehmeti? Po, mirë ma... Kur dalin përball elektoratit? Që këtu fillon, nuk do të shfrytëzoj këtë gjë. Ju e favorizon në Ramën Dashej, kjo pozita ju e për çfarë? Ju që zdoni Metën, zdoni, do më dhe që nuk përshu, që keni për... Nuk e duke favorizon? Pozita vjen nga një thyrje çfarë. Po jo thyrje çfarë. Ja, digjoni çfarë mendon një aktor në këtë skakir politiket madhe. Unë mendoj që kjo është një avantaj për opozitë. Që jeni kështu thallakatur? Po, jo, se populli shqiptar mund gjejtë qytetarët, fjala vje, këto gjejtë së po gjejtë, si thuat i Ramën dhe Berishën, një herë i kohë s'kishën ku shkojshën. Ta shi e kanë ka i portë qelë, dhvinë këture. Kele zhëgëja, numëri 10, Dashamir Shehi, votoni këtu, t'ju përgjigjëm. T'ju respektoj, t'ju nderoj, t'ju them idejën e mia, t'ju them vërtetën, mos ka përcej zik, zak, i ka ne këne. Kaqë. Kjo është e ndershme dhe them që do votoj me mirë shqiptarë kështu. Po si pëlqej ka mund, Gjarku kanë, zotin Dulje, zotin Duka. Jo, mos është zotin Dulje të Tiranë. Po mi, kuptoni, ka tjerë plot do me thonë, sepse dhe kjo ide që po zvotove këtu, bje vdesë opozita dhe populli shqiptarë. Po kjo nuk është s'ka lidhe me demokracinë. Dhe është një tetë reakcionare, kjo i pëpunat i djati. Dhe i posteri që është negativë. Që i ka gjithë maskara ligu në brënda, ka dhe i shqinto ligë shumë të mafë. Se nuk është Rama Budalë për kësi punë, se ka njerës që i meren edhe. Po të shikoni ju aty në atë loj postri, në këtë loj politike, kjo është harta politike Shqipërisë, si mba zotit Rama. është Rama dhe këto dy kundërshtarët e Ramas. Ska gjë tjetër në mesë. Pra i e përba... Ska distancë. A i vetë, exakt. A, i thotë po bojtë Shqiptarë, po sërë dhe unë, do ju vinë këto dy. Ndërse unë i themë, orë popullë shqiptarë, edhe në qofë se si u përqenë, hadin orë këtë dashi, shkoni ke goni, shkoni ke i tjetër, se që që ka kjo punë që. Ne do vazhdojmë betejen, si që ka vazhdojmë, 25 vjetë ka mu që vazhdojmë, këtë punë për i këpto. Edhe deshe me shpjegu shpark të, se u tha partijet e vogël, partijet e mdhaja, dhe duket sigur, kjo është produkt sigur, një partijet e vogël përfajson një gjë specifike. Jo. Jo, nuk është. Zotit Dulje mund ketë një specifik që vjenë për të drejtat e minoritet. Pa dy shumë. Gjdo me thënë, ti një partijit vogël, ti e kena lu me ligjë më u bëhe madhe mërbu. Pra ndaj s'bëhet e madhe. Dhe ne duhet a vejmë gishë nge plaka. Kush është plaka? Pas zëb koalicion në bëhe dhe vogël. Marveshja e keqe e 2008-ës. Që ndryshoj kushtetutën, i hoqit të drejtat presidentit, disa parlamentit, dhe bëni Shqipërin me kancelarë. Që ti sot mërdzu kërë ministrin e Shqipëris, ti duhet kesh gati një qeveri të re edhe të aprovume nga parlamentit. Kjo gjësë bënë dvakin Danimarë, kjo në Shqipëni. Një, u bënë me ligjin e ri elektoral. Kjo zoti Berisha i paska thonë ty që unë i hu ma zgjedhë. Jo, më si ka unë, 2009 në i fitoj, ma të ligjit. Po, pra, ma të ligjit. I hu në 2013 se vje korse. Natyralja e kose, se nuk mund të fitoj gjithë jetën të se ke bëj ligjë. Por, ligjë u bëj që Shqipërin të qeverisin dy vetë. Dy parti, dy vetë. Dhe s'ka mas debat më brëndë që në partijës, pse listën e bëjën që jam kërëtari. Hapsiren për tarë partijit e reja s'ka më. Se që nga viti 2008 në zgjedhjet, për para dilte në i partijere, LSI-a vetë ka dalë, me ligjin e vjetër ka dalë. Se të lejot e ligjin vjetër me zbrinë fushë, LSI-a me ligjin e vjetër ka dalë, kemi marrë në 4% 2005. Pse s'del më që nga jo ditë asgjë? Se t'i ke bloku me ligjë. Ku të hyë e një gjërë kasëm? Duhet marrë 20% vota për të futi kandidatë. Në firë, që janë 5 mëjë, duhet marrë prapë 9% vota. E ku shika kjo partije vogët që ditën që delë? Del me 10% vota, shë që mundu. Në më thonë, ti e ke bloku me ligjë demokracinë, ti me kushtetut ke deformu institucionet e shtetit shqiptarë, dhe këto janë tema politike, për mu. Unë me kolegët e pëdës, me të dy grupet, bashkë, së më ka përqyja si jërë se betejen e shtrinë, kush jetë ti, kush jam mund,
ti e amerikanëve, ti e rusëve, jo legët tuaja, legët atit. Kur beteja politike duhet ishte kjo. Kush e blokon demokracinë shqiptare e mrat par? Dhe kush e vet blokon opozitën shqiptare e mrat dyt? Të janë tema politike. Unë bilisë të shqipër zjedit bashkjake këtu, prapë mungon tema politike. Tu, sigurisht që do mërëmi me kanalet, me unazë, me dreshita. Pak e t'i gjune i këshil me i këto kërësorët, duke fillu nga këto dytë politikës si i jërët, parët. Po edhe nga kandidatë që kanë i spesorë, po e qojmë, i Tiranës, i Durësit, i Shkodrës, nga dy palët, që është bërë me reformën administrative? Ku defekton? Apo shkojmë zgjedhje administrative ne? A dë gjune njërin me folqë? Si është bërë ndarje administrative? Ku defektam? Ma pa ma leta shpjegoj, ma se ma thuj që se nështë adi ma mirë. Por, unë po them, po mundohen t'ja shpjegoj. Në dhe po i them. U boj komision. Prej dhe prej. Pse nuk e artikulojnë? Pse nuk ngjita jo për ditë zjedhje? Jo për shkarën si mos ngjita. Ngjitë si më shumë të dy gishtat se sa. Po atëre këtu, po këtu jemi, këtu ne jemi kofinë e groteskut, mas anaj. Jemi në kufirin e... Tu atëre dhe t'merim me Facebook. E taktikave elektorale. Ja, ja, t'merim me Facebook, marim atë qunën e Big Brotherit edhe fiton a i zjedhje. Ndërse unë pëthem që dojë afrojmë Shqipërisërë si substancë politike. Ti thua, gjishtë këtit, gjishtë atit. Unë nuk po të them që s'ketë drejtë, unë po të gjykoj, po t'isha... Po unë po mundoj me i shpjegu. Ure, po t'isha këshiltar, jo do të thëjshat dash, nuk në gjitë mërburë. Nuk për skarën si, unë prap do vazhdojshë. Do të qyshe këshiltar të keqë. Edhe do vazhdojshë këshu si që vazhdoj mërburë. Se unë nuk të thash, nuk mere me sondash komercial. Se sa shiten makaronet edhe kur janë të qia. Unë merem qëri bënd mirë Shqipnisë, qëri bënd mirë qytetarit. Edhe këtë du t'i shpjegoj, ato kur më se kuptofshin. Letë merem në gjishtat. Po unë e kam për detyrë, këtë një unë për detyrë. Ju tjerë mund njëni këtë një unë këto, se sa merë të rikime, sa... O zëna dhe ju e gjithë se kujtë bënd vetët. Unë bëjtime dhe bëjthem. Tema dhe mdhaja politike janë këto, edhe për zgjedhjet lokale. Që thonë s'ka tema do merem me tubin, do ja regulloj mu lukun këtite atite. Pritere, o thëmë, si të qërka në ndarjen administrative, që ne hoqëm dorë këtu e 10 vjetë për para, bëngë gëbim fatal. Atje e lamë e diramës të ndaj, si gjdesh me nda dhe ndau për interesa elektorale, pra ndaj është bërë e vështirë sot me fitu. Dhe jo nga këto mua betet, asë për gishin, asë për kanalit. është bërë se ligji që në princip është i gabum, është ndërtu për interesa elektorale, jo për interesa qytetarëve. Ja fa dhe banka botërore, dhe shëjardhi mas ka që vjetëve, i tha, ligju u bët që të kursenin ca para, para të bënd dy fishë më tepër. Ligju u bët që të kishim një demokraci më konkrete, demokracia së shfare përfajsuse. Ke lista bashkisë Tiranës, a shef në një nga komunat e Tiranës, ishë komunës në agronome në i veterinera që do përfajsoj zonat rurat, s'ka si gjo, se nuk i intereso farë. Po ku shë i interesojnë? I interesojnë votat e zonave rurale që i binë brapsh me afektu zonën urbane për t'i fitu zgjedhjet. Dhe në qovë se kishin për qarë Tiranës 15 komune, 7 ishin për dësët, 8 pësës, sot kemi 15 njësi administrative që kanë nga 30 vetë që punën si punëtor partije në rogën e shtetit shqiptarë. Edhe hajde ti mundu shtetë, se kanë 4 vjetë që bëjnë lisat. Këto janë temat politike, me këto fitojnë zgjedhjet. Me këto bëhet politikë, në qofë se duhet të bënë, në qofë se kanë interesat tjera punë për to. Po unë, qytetarëve të Shqipëris, nga këtu, deri këtë marrë në zjedhë me datë 14, ka do t'i themë? Që i kemi gabu në kushtetut, kemi gabu në ligjë zjedhore, kemi vetë kufizu demokracinë, që ligjë për pushtetin lokal është reakcionar. Dhe me thëmë, që do mere me politikë, mere është me temat e mdhaja. Pastaj, hajde t'gjene dhe sa djemë që janë zotë, që din me ishtru rrugët ma mirë se sa tjerët e këto. Sepse gjveshja ka, ka substanca, ka kocka e politikës, ajo e largon qytetarin. Pse e largon? Po thot e i rrët që po kjo historiës. Higi palë, ja i palë. E fatë kësish, tu janë dhe po të njëtë njerës. A të jetë, që të ndryshoj atër e këtu? Atër e në duhet me i thonë, ku që është rruga e ndryshimi? Pse jemi bashku me vjetra partije, me mira njerës? Apo flasim për ndryshime? Se në qofë se ndryshimi që i ka rotacion, vetëm, higi palë që i vëritare, ja i palë për tjerëve, kështë është ndryshime. Ndryshimi vje nga substancët, a thash nga këto gjërë. A bëhen këto për dy aftë e zje? Jo. Se të ishe hipokrizi. Po ti do hudhësh
si thush, do mbjellësh farën, po ti do të involvosh qytetarë, dhe rojë që kena shpres, që do të apërzej me drama, po nuk ose do në vinë një ramë tjetër, po do të ndortojmë një situatë politike të re, që të kemi shpresi me gjithmonë, po e afrojmë e Europës. Këto janë, për mendimin tim, temat që duhet, këto dhe shumë të tjera, këto dhe ja, të thash, mbronda edhe pushtetit lokal, këto thonë gjithë, po jësë duhet me folë për politikë në më, po të folim për pushtetin lokal, shumë bukur, po folë për pushtetin lokal. Ku defekton pushtetin lokal, realisht? Nuk e që asë i përfajsimi, dhe të të kjo është debati, që me thënë, thelbësor për pushtetin lokal. Pasaj, hajde të flasim, për të gjitha të flasim, për transportin, për industrin, për ndotjen urbane, për gjerbrimin urban, për gjithë të tema, absolutisht, po kjo, këto loj tema është në i farë mënyre, janë ekskluzivitet i specialistëve, i njerëzve që dinë më shumë se ne për këtë punë. Nuk janë tonat, të tonat janë këto, që ne po flasim më rrafsh politikë. Ato tjere të thash, biles, kush është demokrat në mondje, këto ja delegonë, të tjerëve, që janë më të besushëm, edhe involvon tjerët. Në qërë bëjnë, ne lejmë detyrën tonë që kemi përskjeru këtu dhe shkojmë futëm i ke fusha, ke domeni të tjerëve. Dhe qërë bëjnë, zbëjmë punën tonë dhe dhunojmë hapsirën e tjerëve. Duke dhënë men për gjëra që shpesherë si dhime. Unë themë që me këtë të ambyllim. Jo të ambyllim i gjë tjetër. Votoni numrin 10, LSK, Dashamirëshehi dhe jemi më mirë se kaj. Okej, Dule, mbyllë, Dule, se nuk jemi Tiranë, kështu që nuk ka e përplasje me Shehi. Dashi tematiko fushate KQZ-ja në vend. Pra, në këto zgjedhje, u përmënd edhe çështja e komisionit ad hoc për reformën teritoriale administrative. Ungrit, funksionoj, shpenzoj para nga bugjeti shtetit, shpenzoj ko politike të deputetve dhe të kuvendit, me dy bashkëkryetare Durata Çupi në Lila, duke funksionuar, punsoj specialist, ftoj ekspertizë ndërkombëtare, me një nonsens. Kjo, mirët e pjesë rilindja, kishte bashkëkryetare rilindja, po qëndrimi rilindjes ishte se ky komision nuk duhet të ketë produkt. Pra, operojmë në situata absurditetit të skajsh. Kush kërkon racionalen, marginalizohet. Dhe këtë gjë, dëshiroj ta përforcoj edhe unë qëndrimin e Zotit Shej. Në qoftë se qytetari arrin që ta pranoj, atëherë meriton atë që ka në kokë. Dhe thot një profesoresh e nderuar, që në qovë se pushtetin e këkan në dorë të pa aftët të korruptuarit, apo budalejnët, apo të pandeshmit, faj ishtë i të ndershmëve, i të përgjegjshmëve, të cilët u lën hapsiren për ta bërë. Dhe ne në vëndin tonë, fatkejtësisht, këtë kemi bërë. Shumë falinderit e Shami Shehi, kryetari LSK-s, Vangjel Dule, kryetari për BDN-s, Heridana Libali, Petor Nesturi, analist. Në rrët e në shikues, keni dhe panorama.com.al për informacionet shpita të sakët verifikuara. Log vjen sërish të hëndën. Dere atere, bashkë mirë pafshim.